substancial në këtë drejtim. Fjala ime do t'jetë ndarë në 3 pjesë, pra pjesa e parë projektet e komunësimit Vazhdonit që janë në bashkëfinancim me qeverinë. Pjesa e dytë do të kemë në diskutim mbi kategori që ka nevojë për mbështetje dhe lobim nga ana jonë si deputet, dhe pjesa e tretë institucionet që janë në kupolin e komisionit ku unë bëj pjesë. Fillimisht duke qenë pjesë e shumë vendimeve për një periudhë 10 vjeçare sa PDK ishte në pushtet në komunën e Vazhdonit, si deputete dhe qytetare atij rajoni, ju falenderoj nderuar ministre për mbështetjen para duke udhëhequr me 3 mandate në komunën e Vazhdonit në këtë vit buxhetor, ka pjesëmarrur me bashkëfinancim me qeverinë në disa projekte, të cilat i ka në nisje dhe disa në përfundim, ku kryetari Mulaku, i cili për pak ditë do të lërë detyrën e të parit të Vazhdonit, ka për të mbajtur mend gjatë për revolucionin zhvillimor në atë rajon. Të nderuar kolegë, i nderuar ministër, të nderuar ministra, dëshiroj të përshëndes angazhimin e qeverisë për të financuar projektet si në vjen. Palestrën sportive në fshatin Samadrejt, e cila u inicua nga pushteti i PDK-s në Vushtre dhe u mundsua fal angazhimit të kryetarit të partisë time zoti Kadri Veseli, dhe në këtë rast po ashtu dua të bart një falënderim të veçantë për një njeri fisnik që bëri shumë të jetësohet kjo palestër në fshatin Samadrejt, dhe ky është një veteran, një mësues i nderuar nga kjo ulse e kuvendit. Falënderim dhe respekt pafund për zotin Ferhat Basholli. Pra, një njeri i cili e kishte shqetësim jetësor të ketë një palestër, me qenë se njihen të rinj dhe të rejat në atë fshat që kanë afinitet shumë në sport. Me qenë se jam duke folur për projektet me bashkëfinancim, po ashtu do të ndaj një admirim për një punë të shkëlqyeshme të një zonjushe të re, e cila ishte drejtoresh drejtane e kulturës në komunën e Vazhdonit, kjo është Shpresa Rama, e cila ka punuar me zemër që Vazhdonia të ketë një qendër rinore, ku edhe në këtë projekt ka pjesëmarrje komuna e Vazhdonit me mjete financiare, andaj qeveria ka ndarë përsëri mjete për të finalizuar këtë projekt i nisur nga komuna në udhëheqjen e PDK-s, sigurisht. Shtatorja të madhit Hasan Prishtina, e cila u soll në vendindje e tij para disa dite, do të vendosit në sheshin e ri, për cilin përsëri kujdes zoti Mulaku dhe partia ime në Vazhdon, duke vazhduar me shtëpinë e Mahmut Gjinollit, e cila do të kthehet në muze, po ashtu do të renovohet qendra e kulturës, dhe për gjitha këto projekte do të vazhdoj të qëndroj kujdestare fanatike deri në realizim. Po ashtu, pra, duke falenderuar edhe ministrin e kulturës, i cili ka vendosur që të kujdeset që në vazhdimsi, domethënë, të ketë financa deri në fund të projektit. Rruga magjistrale Prishtinë-Mitrovic është rruga që e niset ministër në kohën kur ishit në mandatin e parë në ekzekutiv, dhe si duket do ta përfundoni përsëri me mandatin tuaj, sepse pa në vetë stopuar. Ka qenë periudha me plot probleme, ngarkesa, e më së shumti vështirësoi qarkullimin në periudhën e verës, kur bashkëdhetarët tanë të dashur jam syn vendlindjes, por edhe vështirësi kanë pasur bizneset që operojnë për skaj rrugës, bujqit dhe gjithë banorët që çdo ditë bëjnë rrugë në relacionin Prishtinë-Vushtrë-Mitrovic. Po ashtu, të nderuar kolegë deputet, së bashku me ministrin e infrastrukturës zotin Pal Lekaj dhe me kryetarin Mulaku, u kemi dhënë fjalën banorëve të Artakollit gjatë vizitës së bërë para disa javë që rruga në aksin Bukosh-Glavotin do të përfundojë në vitin 2018. Dhe unë jam e lumtur që pashi qeveria ka ndarë mjetet për këtë investim. Kërkoj pra që të ketë dhe infrastruktura e re të jetë shumë efektive në këtë proces që duhet filloj sa më parë. Të gjitha këto projekte janë të nisura dhe buxhetet për to, me pjesëmarrje i ka vendosur në kornizë afatmesme qeveria e PDK-s në Vushtre. Dhe për këtë arsye, deri në fund do t'i përcjell edhe punët e qeverisë edhe në kuvend për të kurorzuar me sukses, sepse qytetarët këtë e presin nga unë. I nderuar ministër, unë kam kërkesa që gjatë pjesës së dytë të miratimit të buxhetit të keni parasysh në kodin e buxhetit të punëve dhe mirëqenie sociale, të ndihmohet shtëpia e pleqve në Prishtinë, sepse aty është një objekt në gjendje mejeruse. Për moshën e shtyrë është një vend as pak i dinjitetshëm, ku ata kalojnë periudhën e fundit të jetës së tyre, sigurisht as pak me dëshirë që të qëndrojnë në ato ambiente. Kërkoj po ashtu, urgjentisht, të shtohet numri i inspektorëve të punës, veçanërisht në kontroll të sektorit privat, ku kemi dhëna se shkilen në vazhdimsi të drejtat e punëtorëve, duke u nisur nga kompenzimi material dhe në çdo trajtim tjetër. Gjithmonë ka pas justifikim se ka mungesë të burimeve njerëzore dhe mungesë të inspektorëve. Në kodin buxhetor tek Ministria për Kthim dhe Minoritete do të shiqoj mundësinë për një investim të një ndërtese të karakterit social. Fjalin e kam për banorët të rom të fshatit Prollush, të cilët nëse shkon dhe i sheh ku banojnë, normalisht që s'na bën krenar fakti të qenurit shumicë. Pra, pa banesë dhe pa rrugë, në balë dhe shtëpi të ftofta, derisa ne edhe bashkësia ndërkombëtare, prej pas luftës fokusin e kemi pas vetëm tek një komunitet tjetër pakic.
Unë po I diskutoj në parim dhe me njëherë pas kësaj seance do të shqyrtoj mundësinë e amandamentimit për realizim. Në pjesën e fundit kërkoj që nga Komisioni për Buxhet të kihen parasysh Këshilli I Pavarur dhe Komisioni I Mediave për buxhetin të cilën kanë arsyetuar në kërkesat e tyre në mënyrë që të shtojnë efikasitetin për punën e këtyre agjencioneve me kredibilitet. Duke përshëndetur për angazhimin edhe kolegët e mi deputet në Komisionin për Buxhet e Financa, shpresoj që në lexim të dytë të kemi një sukses për një prurje pozitive të këtij ligji më vital në këtë kuvend. Sigurisht që vota ime është pro kalimit parim. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit dhe Rasip Selmana e ka fjalën. Faleminderit të nderuar kolegë deputet, të nderuar kryesues. Pa dashur të përsëritem nga kolegët e mi deputet, unë këtë buxhet e vlerësoj si buxhet të mundësive ekonomike të Kosovës, një buxhet që po ashtu është me detyrime ndaj vazhdimit të projekteve që kanë nisur këtë vit e duhet me vazhdu vitin e ardhshëm dhe po ashtu edhe projektet treja. Nga fjala e ministrit u tha po ashtu është edhe në buxhet se parashije domon rritje të investimeve në arsim, shëndetësi, pastaj në rende ligj dhe në projekte tjera komunale. Por unë do të ndalem në tabelën 3.2 të projektet kapitale. Ma konkretisht rruga Deçan Plau. Nuk është ministri Lekaj këtu, por ministri Financave është unë po e lexoj tabelën që është para po vlera e investimeve domon për me përfundu ky projekt. Në 2018 janë para po 2.400.000. Në 2019 3 milion dhe në 2020 4 milion e gjysmë. Dëshiroj të kthehem pak mrapa. Kur ka nis ky projekt para 4 vite në qeverinë e Zotit Thaçi janë ndarë 1.100.000, ndërsa për 3 vite të qeverisë së Zotit Mustafa janë ndarë 50.000 euro. Kemi qenë kritik dhe kemi pas drejt, por po ashtu dëshiroj të them se ky projekt, në qoftë se ministri vazhdohet me këto dinamika të ndarjeve të mjeteve buxhetore, do të kryhet për 10 vite. Prandaj unë kërkoj që në leximin e dytë të ndahen jo më pak se 10 milion dhe të parashihet që ky projekt të përfundoj pra në vitin 2019, pra në fund të vitit. Nuk është projekt I Deçanit, është projekt nacional që I lidh 3 shtete, Shqipërinë, Kosovën, Malin e Zi dhe që krijon mundësi të mëdha të zhvillimit turizmit, po dhe aspekte tjera. Prandaj tek Ministria e Infrastrukturës ekzistojnë këto mundësi të lëvizjes së mjeteve dhe duhet ta trajtojmë këtë projekt seriozisht, që unë nuk mendoj se ky trajtim I këtij projekti është në atë stadin që meriton për me trajtu. Me Ministrin e Kulturës e kam një kërkesë. Për shembull, palestra sportive e cila ka nisë në Deçan që 8 vite janë nda 50.000 euro për 4 vite, ndërsa për më mbyll projekti duhen 600.000. Është një trajtim jo serioz I këtij projekti, kështu që unë besoj që ministri bashkë me I Financave, bashkë me ministrin e Kulturës, do ta gjejnë mundësinë që në leximin e dytë ky projekt domon të ndahen mjetet buxhetore dhe të përmbyllet. Ma herët I ndëgjova disa kolegë të LDK-s se ky buxhet shkon më shumë ka ana rajonale. Unë mendoj se kjo nuk ekziston. Nëse do me pa në këtë prizëm atër në rajonin e Dugaxhinit, tash sa vjet asnjë projekt I ma kapital nuk ka ndodhur. Ka ndodhur një projekt që është nisë në kohën e Hashim Thaçit, rruga Deçan Plau, por që nuk është trajtuar dhe nuk është përkrahur seriozisht. Prandaj disa projekte që mund nisën në këtë region, mendoj se është kthim I borxhit ndaj asaj pjese e cila ka kontribuar jashtëzakonisht shumë. Edhe ne po përsëris një buxhet I mundësive reale që ka Kosova, por që dhe në leximin e dytë I nderuar ministër duhet më bëj disa lëvizje të mbrëmshme dhe disa projekte me u trajtue seriozisht, sepse është e palogjikshme një palestër sportive me u kry për 15 vjet, ose një rrugë nacionale që është nisë para 5 vite me zgjall ku diune 10-15 vjet. Prandaj unë besoj që qeveria e Zotit Haradinaj do ta trajtojnë këtë kërkesë time seriozisht. Faleminderit shumë.
Faleminderit. Bilal Sherifi e ka fjalën. Bilal e është këtu? Pas ka dalë. Islam Paculli me grup e pa grup. Faleminderit. Kryetari I Parlamentit, po sigurisht që fjala eme thot ma shumë se shumë që bohen grup. Faleminderit. Ju përshëndes kolegët e nderuar, ministra, media, kërkesë për Komisionin për Buxhet dhe Financa në bazë të nenit 57.3 të rregullores së punës së Kuvendit të Kosovës, unë si deputet Islam Paculli për Komisionit Parlamentar për Buxhet dhe Financa paraqes këtë propozim. Amendimentimin e projektit për buxhetin e Republikës së Kosovës me numër 06L FYPRL viz 020 për vitin 2018. Amendimentimin e ligjin e propozuar nga Qeveria e Kosovës për buxhetin e vitit 2018 në tabelen e buxhetit të Ministrisë së Infrastrukturës kam vërejtur se ekziston projekti me kodin 15298 dhe emër zgjerimi I rrugës nga ura e Veternikut deri të udhkryqi fshati Amerikan. Komisioni për Buxhet dhe Financa të bëj shpërndarjen adekuate sipas organizimit buxhetor, duke pas parasysh vëllimin e madh të veturave që shfrytëzojnë këtë rrugë si hyrje të Prishtinës, duke pasur parasysh rëndësisë e kësaj rruge, ju lës që ligji I buxhetit të vitit 2018 amendamentoj dhe projektin me kodin 15298 që quhet zgjerimi I rrugës nga ura deri në Greqenicë. Kisha lut komisionin që pa hezitim ta përkrahë. Shpresoj që po. Sigurisht që unë e kam folë edhe më herët për çështjen e Gollakit, po ende nuk kam pa projekte serioze që janë adresuar në atë në drejtim, po më duket që ministrat nuk kanë qenë ose s'kam pas kohë mi trajtu mirë, kisha pas dëshirë që të marrim parasysh ta. Edhe një kërkesë për Ministrin e Punëve të Brendshme që ta shërtoj çështjen dhe ta paraqes kërkesën në qeveri për rritjen e pagave të policisë. Faleminderit. Faleminderit. Driton Çavushe ka fjalën. Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, të deputet të pranishëm, dua që sot të ngris dy çështje që lidhen me projekt buxhetin për vitin 2018. Në radhë të parë, një sektor tepër të rëndësishëm për cilin besoj ka unanimitet për rëndësinë e tij në zhvillimin ekonomik të Republikës Kosovës, pra është fjala për sektorin e bujqësisë. Ajo që kemi dëgjuar në kohën kur është themeluar kjo qeveri, ka qenë disa parime programore, ku thuhej që bujqësia do të trajtohet si sektor strategjik dhe do të ketë politika nxitse dhe stimuluese, por edhe rritje të fondeve zhvillimore dhe gjenerimin e vendeve të punës. Ajo që pam në fillim ishte një neglizhim ose një kundërshtim me këtë që u tha në këto parime, për vetë faktin që një sektor kaq vital dhe kaq I rëndësishëm ju dha në përgjithësi një subjekti politik I cili I shërben një qeverie tjetër, pra qeverisë serbe, është fjala për listën sërbska, dhe cila mund të jetë incentiva ose motivi që një subjekt I tillë
të zhvilloj një sektor i cili dëmtohet në masën më të madhe nga importet nga Serbia. Përveç kësaj, pra, në këto parime u tha që do të ketë rritje të fondeve, kur e shohim buxhetin, një gjë e tillë është e padukshme, pra nuk ka një ndryshim esencial në ndarjen e buxhetit për bujqësi, bile unë dëgjova nga ministri se rritja është 9%, një gjë e tillë nuk shndron për shkak se rritja e buxhetit për sektorin e bujqësisë, për Ministrinë e Bujqësisë është vetëm 2 milion euro. Nëse i shohim subvencionet, pra është një dallim i papërfillshëm dhe nuk e kuptoj si mund të jetë kjo një qasje e re, qasje serioze ndaj këtij sektori. Gjithashtu duhet të rikujtoj, e kemi përmendur edhe më parë, që kjo ministri funksionon me një ligj i cili nuk e ka kaluar miratimin e parlamentit. Pra një program për kombëtar të bujqësisë dhe zhvillimit rural, i cili faktikisht vazhdon të jetë ilegal për 4 vite me radhë për shkak se nuk ka marrë mbështetjen e këtij kuvendi. Ajo që është tepër shqetësuese është që ende në kuadër të këtyre investimeve në Ministrinë e Bujqësisë, në buxhetin për Ministrinë e Bujqësisë, nuk kemi një fond për fatkeqësi natyrore. Dhe tani më kemi disa shembuj ku ekonomi të tëra, familje të tëra janë shkatruar nga viti 2015 me humbje të mëdha që kemi pasur nga smundja e blutangut, kanë qenë mbi 1200 krerë në atë kohë që ende mbesin të pakompenzuara. Në vitin 2016 ngjajshëm mbi 1500 krerë nga një epidemi tjetër që vazhdojnë të mbesin të pambuluara dhe e shohim në këtë buxhet nuk ka një trajtim për një fond të tillë, i cili po them është një domosdoshmëri e pashmangshme. Çështja tjetër që dua të ngris, pa dashur në asnjë moment ta trajtoj në formën e një rajonalizmi, mirë po që është evidente që të gjitha qeveritë e kaluara kanë pasur një qasje jo të drejtë në investimet në komunën e Gjakovës, dhe ajo që mua mbie në sy dhe që është edhe një shqetësim për qytetarët e komunës Gjakovës, arsyeja pse po e them po përsëris nuk ka të bëj me trajtim të veçantë, por ka të bëj me nevojën për të mos diskriminuar rajonet caktuara, e që është mungesa investimeve në infrastrukturën e sportit, e cila nga ajo që prezantohet në buxhet është tepër e dukshme, e që unë nuk besoj që i takon është e drejtë për një qytet që ka një traditë të tillë të sportit, e që më e keqja dhe që është një arsye tjetër për ta ngritur këtë çështje, është edhe ajo që është proklamuar gjatë fushatës nga subjekti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në qytetin e Gjakovës me premtime të shumta për investime në stadiume, në infrastrukturë sportive dhe të ngjashme. Pra kjo është prap për zhgënjim, edhe prap po dëshmon që të qenit në pushtet vazhdon të manipulohet, vazhdon të keqpërdoret si pjesë e fushatave elektorale, e që në fund përfundojnë prap me diskriminim dhe mos përgjigje ndaj nevojave esenciale që qytetarët kanë. Faleminderit. Faleminderit. Po shkojmë bazë një radhitje që në grupet parlamentare e kanë dhënë. Mimoza Kusari Lila. Faleminderit kryesues, kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar deputet. Së pari më lejoni që të gjithëve t'ju uroj javën e luftës ndaj korrupsionit, me shpresën që kemi filluar ndonjëherë me kuptu rëndësinë dhe peshën e kësaj jave. Së dyti, ministër Hamza, adresimet të mia kanë të bëjnë me politikat e qeverisë, andaj nuk kanë të bëjnë me përgatitjen teknike të buxhetit, por me politikat të cilat i vendos kryeministri dhe ministra tjerë të linjës.
Buxheti i Kosovës, i cili është sjellë para deputetëve, shpërfaq në mënyrën më të qartë të mundshme. Spari konfuzitetin e qeverisë për politikat zhvillimore. Së dyti, mungesën e piramides vendimarrëse në këtë kabinet qeveritar. Zbulon mashtrimet që janë bërë me qëllim elektoratit në mbar Kosovën në zgjedhjet parlamentare dhe këto të fundit lokale. Përkundër që prezantuan shumë parti në koalicion, dëshmojnë se bashkë të gjitha nuk janë në gjendje të bëjnë një koordinim të thjeshtë të përgjegjësisë institucionale për atë se çfarë ju takon secilit dikaster. Buxheti sot flet shumë më tepër për mungesën e kapacitetit qeverisës dhe menaxhues në zyrën e kryeministrit dhe të qeverisë së Kosovës, se sa që ne do donim të dinim për të. Për t'ju argumentuar këtë, po i përmend vetëm disa fakte. Buxheti si dokument ligjor vjen duke qenë i paraprir nga programi 4 vjeçar i qeverisë Haradinaj. Ky program i është sjellë deputetëve të kuvendit para gati 3 muajsh. Dhe në rrethonat normale, dikush do të mendonte se një armatë e tërë ministrash, më konkretisht 22 prej tyre, një armatë e tërë zëvendës ministrash, diku 67 sa kanë mri deri sot, dhe këshilltarësh, tashmë do të nxjerrnin koston aktuale të programit zhvillimor të qeverisë Haradinaj. Por jo, në të kundërten, buxheti dhe programi kanë shpërputhje serioze në mes tyre. Këtë koston nuk kemi si ta dim as ne tani, edhe pse sot duhet të kishim numrat e parë të buxhetit të qeverisë Haradinaj, i cili do tregonte orientimin e qeverisë. Buxheti i qeverisë Haradinaj është sikurse pasuria një numri zyrtar shtetëror. E din se ju ka rrit në mënyrë enorme ajo pasuri, por nuk ka teori ekonomike që mund ta shpjegojë një rritje të tillë të pasurisë. Fatkeqësisht për popullin e Kosovës nuk po ndodhe e njëjta. 4 shtylla kryesore janë programin qeverisës të qeverisë Haradinaj: sundimi i ligjit, zhvillimi ekonomik dhe punësimi, integrimet euroatlantike dhe zhvillimi sektorial. Në asnjërin prej këtyre shtyllave nuk ka politika zhvillimore ose fokusim buxheti në to. Përderisa një qeveri, e cila e quan veten qeveri e djathtë, prezanton buxhet super të majt. Nga 22 ministri që i ka kjo mega qeveri, Ministria e Punës dhe i Mirëqenies i merr 1/4 e buxhetit, apo 407.606.214 euro, prej të cilave investimet nuk janë në politikat e punësimit, por në ato të mirëqenies dhe skemat sociale. Rritja e skemave sociale paraqet një tendencë të kthimit të tërë popullit të Kosovës në kategori sociale dhe krijimin e perceptimit se dikush është duke prodhuar para, të cilat do të shpërndahen në këmbim të votës. Me këtë program qeverisës dhe këtë buxhet nuk po nxitet punësimi dhe ndërmarrësia. Me këtë program dhe këtë buxhet po nxitet paralizimi i shoqërisë aktive, ikja nga vendi atyre që kanë energji dhe nuk shohin se mund ta gjejnë veten aktiv në këtë shtet pasiv. Sundimi i ligjit si shtylla e parë vërehet zbet në buxhetin e vitit 2018. Nëse qeverisë Haradinaj intereson sundimi i ligjit dhe lufta ndaj korrupsionit, do të kishim një buxhet më të madh për mekanizmat e drejtësisë. Marrim shembull një element tepër të ndjeshëm të jetës sonë: luftën e fundit në Kosovë. Instituti për krimet e luftës në Kosovë ka buxhet vetëm 111.000 euro e 499. Çka mund të flasim për këtë? Dikush është apo nuk është fare interesuar të zbardhen krimet e luftës në Kosovë, përderisa ne sot ende ballafaqohemi me probleme tepër të thella e serioze dhe me skema sociale që burojnë nga kjo periudhë e kohës sonë. Ndërsa, të gjithë prokurorët special, buxhet vjetor kanë 1.293.000 euro. Njësia e krimeve ekonomike në kuadër të prokurorisë ka buxhet 58.000 euro. Sa do të ketë forcë dhe sa do të ketë mundësi në një luftim serioz të krimit dhe korrupsionit. Së shtyllë e dytë e qeverisë Haradinaj, zhvillimi ekonomik dhe punësimi, paraqitet në buxhet dhe mund të shihet se buxheti i ministrive të linjes, Ministrisë Tregtisë Industrisë, Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, Ministrisë Diasporës dhe Investimeve, Ministrisë Zhvillimit Rajonal dhe Ministrisë Inovacionit, së bashku të gjitha është 48 milion euro. Nëse shtohet këtu, kërkojndjesë e Ministria e Bujqësisë, plus 57 milion euro. Të gjitha bashk afrohen në 100 milion euro, që është 5% e buxhetit. Po flasim për dikaster të zhvillimit ekonomik, po flasim për atë çfarë është esenciale sot: punësimi dhe zhvillimi. Se ekziston në shpërputhje vërtete programit qeverisës krahasuar me buxhetin, shihet se asnjë prej fondeve të agjencioneve të cilat janë parapar në programin 4 vjeçar të themelohen nuk janë pjesë e buxhetit të vitit 2018. Nuk paraqitet agjencioni i participimeve, që është planifikuar në kuadër të MZH-s, nuk paraqitet fondi i tikut në kuadër të MZH-s, nuk paraqitet agjencioni i zhvillimit të aftësive nga Ministria e Inovacionit.
Buxhetet e ministrive nuk janë në përputhje me njëra tjetrën, në të kundërtën, ka dualizma dhe mungesat në qartësi se kush për çfarë është përgjegjës, çka në vete shpjegon se qeveria ka shumë shefa dhe asnjë vendimmarrës. Se buxheti i Republikës Kosovës dhe ministrive përkatëse në kuadër të subvencioneve tregon se nuk kemi një vizion zhvillimor edhe vetë fakti se subvencionet përdoren për të subvencionuar ndërmarrje publike siç është Trepça, 4.817.000 euro nga buxheti i MZH-s, përderisa ne flejmë në minjera dhe minerale të cilat kanë një pasuri enorme. E njëjta është edhe me njësinë e ndërmarrjeve publike me 4.200.000. Ne sot subvencionojmë ngrohjen, ujin, trajnkosin, infrakosin. Gjitha këto tregojnë se në fakt nuk kemi ndërmarrje në kuadër të sektorit publik profitabile, por kemi ndërmarrje të cilat marrin nga buxheti i shtetit. Skema e veteranëve paraqet një vlerë prej 58 milion eurove. Sa për një krahasim, tër buxheti i arsimit në Republikën e Kosovës, buxheti vjetor për arsimin parafillor, fillor, të mesëm dhe universitar, është në vlerën 54 milion euro, për fshimin, mbajtjen dhe ndërtimin e 6 universiteteve, 4 instituteve. Përderisa vetëm skema e veteranëve është 58 milion euro. Në programin e qeverisë paraqitet që janë 28.562 përfitues, ndërsa thuhet se ky numër ka tendencë të rritjes deri në 40.000. Me këtë numër dhe këto shifra, ky është mashtrimi më i madh që i bëhet një kategorie që meriton të trajtohet shumë më mirë dhe përfitimi më i madh politik nga dikush që luan me numra për përfitim të vetin. Sikur të kishit pak dinjitet, ky numër nuk do të kishte nevojë të fryhej dhe as të manipulohej. Veteranë dhe luftëtarë të mirëfill do të kishin një jetë të dinjitetshme dhe status të rregulluar që moti. Ndërsa qeverisja do të prezanton një program si duhet dhe jo një program prej së cilës 100 milion euro sot janë pjesë e skemës e cila ende nuk e ka arritur kufirin e sipër. Me këtë shohim se a kemi qeveri të së ardhmes apo të kaluarës. Me këtë program dhe këtë qeveri se ne jemi 20 vjet prapa, shto këtu 10 vite që vendet e rajonit janë paranesh 30 vite prapa. Ky buxhet ka çdo gjë përveç projekteve strategjike në të. Buxhetit i mungon konsistenca, buxhetit i mungon vizioni. Ka shtrirje të projekteve dhe shkurtim. Tash diçka për komunën e Gjakovës. Si një ndër rajonet me buxhetin më të vogël pas Mitrovicës, prapa është dhe është ende fatkeqësisht prezente në këtë buxhet. Hyrje dalje të qytetit të cilat janë paraparë, nga vlera prej 25 milion eurove që ishin të parapara, 18 milion nga Ministria e Infrastrukturës dhe 7 milion nga komuna, janë zbërthyer dhe reduktuar në vetëm 7 milion. Kjo është përçarkoren buxhetore për 3 vitet e ardhshme. Nga 1.2 milion memorandumit të nënshkruar midis meje si ish kryetare dhe Ministrit të Kulturës, Shtëpia e Kulturës në fshatin Rogov të Hasit, me këtë buxhet ka vlerën ose ka shumën vetëm prej 500.000 eurove, reduktim prej 700.000 euro. Fushat e tenisit në Gjakov, një projekt i filluar vitin e kaluar, nënshkruar marrëveshja dhe nënshkruar kontrata në vlerën 488.000 euro, është reduktuar në 100.000 euro. Këtu kemi probleme serioze me ligjin për shkak se si pasojë e humbjes së buxhetit, kompanitë edhe mund të padisin ministrinë dhe t'i marrin të gjitha mjetet prapa. Shkolla fillore në Ponoshet që realisht është duke u ndërtuar në fshatin Korenic, nga 313.000 euro e 589 sa është kontrata nënshkruar, me buxhetin e qeverisë Haradinaj ka rënë në 230.000 euro. Qendra kryesore mjekësisë familjare, projekti nënshkruar mes Ministrisë së Shëndetësisë dhe Komunës së Gjakovës vitin e kaluar, nga 813.000 euro ka rënë në 713.000 euro. Kush i ka bërë shkurtimet duhet të jap përgjegjësi për to. Në total, në 3 vjeçar, projektet të nisura që kanë pasur vlerën 27 milion e 815.000 e 567 euro, kanë rënë në 8 milion e 543.000 euro. Minusi për komunën e Gjakovës nga qeveria Haradinaj është 19 milion e 272.000 e 567 euro. Të gjitha këto dhe të tjera argumentet të cilat i prezentova na bëjnë ne që absolutisht mos e mbështesim buxhetin që është paranesh, por në mes të 2 leximeve, nëse arrin që të shkojnë në leximin e dytë, ta amandamentohen dhe gjitha mjetet që janë marrë nga projektet të kthehen ashtu siç kanë qenë të destinuara. Ju faleminderit. Me gjite Mjaku të Palle e ka fjallën, ndërsa bëhet gati të uta e ka ardhë, po të uta gjiu. Faleminderit kryetar, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar. Në fillim të diskutimeve, ndëgjova në fjalimin e tij ish ministrin e financave Abdullah Hotin se në qeverin Mustafa ka pas ngritje të hyrave, si dhe përmirësimin në strukturën buxhetore.
Unë I parashtroj pyetjet ish ministrit, sepse atëherë nuk e filluar zbatimin e ligjit për tetraplegjik dhe paraplegjik. Ndërsa sot, lirish mund të them se ky buxhet që u paraqet para nesh është dëshmia më e mirë se Qeveria e Republikës së Kosovës është në shërbim të të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Këtë na e prezantoi sot Ministri aktual I Financave, zoti Bedri Hamza, për prioritetet në Ministrinë e Shëndetësisë, në Ministrinë e Drejtësisë, për skemat pensionale, për ndarjen e buxhetit për personat tetraplegjik dhe paraplegjik, për ngritjen e pagave, për shtimin e numrit të gjyqtarëve e për shumë prioritete tjera. Në fund të fjalës së tij, ministri ishte I gatshëm që të pranojë vërejtjet e dalura nga ne deputetët. Unë kam dy kërkesa për Ministrin e Infrastrukturës. Duke ditë se prioritetet duhet të jenë interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës, unë kërkoj që të bëhet një planifikim buxhetor nga Departamenti I Infrastrukturës Rrugore për realizimin e kyçes në autostradë tek fshati I Gurës, komuna e Ferizajt. Ndërsa çështja tjetër është fjala për një fshat në komunë të Vitis, fshatin Mjak, që nga përfundimi I luftës, banorët e këtij fshati nuk mund të kthehen për të banuar për shkak të mungesës së instalimit elektrik. Kërkesa e tretë ka të bëjë me ndarjen e mjeteve shtesë për kompletimin e bazamentit të shtatorës së hyrë e minit Mira. Pra duhen edhe 3.000 euro mjete shtesë për ta kompletuar si duhet projektin e shtatorës së hyrë e minit me kodin e projektit hyrë e mini. Edhe në fund, kërkesa tjetër është ndërtimi një palestre sportive në fshatin Greme, sepse kështu ky fshat do të mund të bëhet me infrastrukturë moderne në të gjitha aspektet. Ky do të ishte një lajm I mirë për të rinjët e fshatit Greme, komuna e Ferizajt. Kjo kërkesë ju drejtohet Ministrit të Kulturës. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Zonja Teut Haxhiu, ndërkohë kolegë deputet nga Nisma nuk pas ka deklaruar as pa grup parlamentar. Vazhdojmë me radhitjen baz partive. Faleminderit kryetari I Kuvendit, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, nderuar kolegë deputet. Para vete sot kemi projekt buxhetin për vitin 2018, që mbi të gjitha buxheti cilin neve sot e kemi në shqyrtim në parim, është buxheti I qytetarëve të Republikës Kosovës në radhë parë e jo I partive politike. Megjithato, domethënë çdo herë ka nevojë të japim sugjerime, po edhe kritika aty ku vërtet ka nevojë. Por sot unë edhe pse si deputete kam shumë sugjerime rreth shumë amandamente dhe shumë kërkesa në fakt që vinë në radhë parë nga komuna e Gjakovës, por më lejoni që të përshëndes pari Ministrin e Financave, pikërisht për shkak që nuk lejoj që të vetmit qytetarë në Republikën e Kosovës, qytetarë të komunës Gjakovës, të jenë të diskriminuar duke paguar kredi që vërtet po të lejohej ishte diskriminimi më I madh që do t'ju bëhej qytetarëve të komunës Gjakovës si të vetmit në Republikën e Kosovës, nga se kjo kredi ish marrë pikërisht nga parafolsja sa ishte si kryetare. Por, për fat, kjo nuk po ndodh dhe ata qytetarë pra nuk do të paguajnë kredi sepse janë qytetarë dhe janë taksa pagues të buxhetit Kosovës. Dhe gjitha hyrje daljet pra do të kryhen nga buxheti I Republikës Kosovës sepse kjo është edhe e drejtë. Por unë kam edhe shumë kërkesa të tjera, edhe pse para vetes kam një listë të cilën e kam nxjerrë në këtë projekt buxhet, e që I kam para vetes vetëm në komunën e Gjakovës janë 31 projekte, por sinqerisht jam shumë e pakënaqur nga se shuma e cila alokohet prej vitit në vit nuk është shumë e cila tregon pra që ato projekte do të realizohen për një periudhë të shkurt kohore. Kur tham periudhë shkurt kohore, ma shumë flas për shkak se një projekt që fillohet me u ndërtu për një kohë të gjatë, shumë shpejt po vjen
ndihet nevoja pra që ai të rinovohet, në fakt po kemi humbje të taksat qytetarëve. Mbi gjitha, është edhe një kërkesë e imja dhe e 39 deputetëve që e kemi miratu mandatin e kaluar, që ka unë gjithherë i falenderoj për kompleksin memorial Meja, që prap ministri, përkatësisht Ministria Qeveria Republikës Kosovës, ka nda prap mjete për kompleksin memorial Meja, dhe uroj që sa ma parë të përmbyllet, sepse është një projekt, pra duke ditë se cili prej neve që 27 prilli është dita e të pagjetëre në Republikën e Kosovës, i shpallën me vendim të Kuvendit Kosovës. Megjithatë, një kërkesë e imja është edhe ujë i pijes për 24 fshatra të Rekës së Keqe që nuk figuron dhe kërkoj ministër që vërtet 24 fshatra të Rekës së Keqe pas 18 vitesh edhe atyne t'ju kryhet pra ky projekt dhe ata të kenë ujë të pijes, nga se vërtet 18 vite pas luftës ende nuk kemi ujë të pijes në 24 fshatra të Rekës së Keqe të komunës Gjakovës. Me arsyetim që unë nuk e kam hasë, se sinqerisht projekt buxheti është një, ndoshta shifrat janë shumë të vogla për t'i studiu edhe ne që nuk jemi krejt ekspert, por më ka interesu shumë çështja e vllaznimit pra klubit futbollistik vllaznimi në Gjakovë. Nuk e kam hasë, por pak ma parë bisedova me Ministrin e Kulturës dhe ashtu siç ma tha Ministri i Kulturës, tek mbështetja e komunave janë da 200.000 euro, është fjala e Ministrit, unë do t'jem çdo herë në vëzhgim se janë da 200.000 euro dhe kërkoj ndarje jo 200.000 euro për stadionin e Gjakovës, pra të vllaznimit Gjakovës, por një mbështetje të vazhdueshme në mënyrë që klubi futbollistik vllaznimi pra ta ketë stadiumin ashtu siç e meriton. Nuk kam çka të flas më tepër për këtë klub, por ka qenë dikur krenaria e Kosovës, prandaj kërkon edhe trajtim të metutjeshëm edhe nga Qeveria e Republikës Kosovës. Megjithatë, është prap një shifër prej 130.000 euro që është para pa për ndërtimin e shkollës në Ponëshec, por ndarja prej vitit në vit, e thash edhe më parë, kishte qenë mirë që kjo ndarje të bëhej brenda vitit 2018 edhe ata nxënës pra ta kenë një objekt shkollor ku vërtet do t'i mbanin mësimet, sepse mbi të gjitha nëse objekti nuk është në nivelin e duhur, atëherë shumë pak mund të presim edhe për cilësi. Megjithatë, kam edhe shumë kërkesat e tjera, por prap një kërkesë propozuar nga ana ime rreth asfaltimit të rrugës Smolic-Stubull Bërjani Vokaz, e që lidhet me Junikun, është ndarni shumë prej Junikut, mirë po prej Smolicës kjo lidhet pikrisht me Junik. Ish ministri nuk e ka ditë se ku i bin këto fshatra, por sinqerisht kjo rrugë ka një histori në veti, edhe në kohën kur o dash, ndoshta kur dikush nuk ka mendu që kjo rrugë ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm edhe në kohën e luftës, dhe sinqerisht me kjo kosgjatje për të mos filluar ndërtimi i kësaj rruge tregon që nuk kanë qenë këta banor dhe këto fshatra ose krejt kjo rrugë pra nuk ka qenë në agjenden e qeverisë së kaluar, prandaj ju lut që këtë, edhe pse do të bëj amandament, gjithsesi sikurse për ujë të pijes, por edhe për këtë rrugë që të hynë pra në buxhetin e vitit 2018. Unë para vetes gjithashtu kam një numër kërkesash nga komuna e Junikut, të cilat nuk i kam pa në buxhetin e këtij viti, pra që po flasim për vitin 2018, siç është rregullimi i shtratit të lumit e Renik, pastaj furnizimi me ujë të pijes për banorët e lagjës Agim Ramadani, ndërtimi i stadionit dhe rrjetit elektrik, ndërtimi i objektit të shkollës fillore dhe të mesme Edmond Hoxha, që ka qenë kërkesë vazhdueshme dhe unë nuk do të ndalem, pra do të bëjmë edhe amandament dhe nuk do të ndalem derisa të realizohet një kërkesë e komunës Junikut për ndërtimin e kësaj shkolle. Ndërtimi i qendrës kulturore po ashtu në komunën e Junikut, ndërtimi i palestrave sportive, themelimi i degës së gjykatës themelore, asfaltimi i rrugës Junik Jasić Gjoca Livadi Madh, dhe janë edhe një numër kërkesash që normal qytetarë dhe mbi të gjitha ata që neve na kanë votu për qenë këtu, janë që kërkojnë nga ne që t'i realizojmë pra
edhe synimet, kërkesat e tyre. Gjithashtu është edhe një shkollë fillore në fshatin Lumbardh, komuna Deçanit, e cila është në një gjendje të mjerueshme dhe mas pakti i përngjan një objekti shkollor për të mbajtur mësim. Prandaj duke përshëndetur edhe rritjen e buxhetit për rinin, unë kërkoj që vërtet të kemi një rritje të vazhdueshme në sektorin e rinisë, sepse mbi të gjitha është një propozim që ka dalë nga ana jonë në Komisionin për Rini, që do duhet punon qeveria, përkatësisht Ministria e Kulturës në ligjin për vullnetarizmin, e që normal do duhet ndahej buxhet edhe sa i përket nesër zbatimit të ligjit, sepse mbi të gjitha neve kemi shumë nevojë dhe paraprakisht përderisa hartojmë ligjet e cilat kanë probleme financiare, është më mirë mos të bëjmë ligje fare se sa të kemi problem në zbatim. Prandaj me kërkesat tona, edhe të kolegu tim, besoj që edhe shumë kolegëve tjera ashtu siç ka ndodhur që më kanë përkrahur në amandamente, sepse mbi të gjitha janë amandamente dhe kërkesa të qytetarëve. Unë do t'i bëj amandamentet për ujit e pijes, për rrugën Smolic, Stubull, Bërjani, Vokaz, po edhe disa amandamentet e tjera, dhe normal që kërkoj çdo herë mbështetjen edhe të kolegëve të opozitës, sepse Aleanca ka ditë me tregu që e ka votu buxhetin sa herë që e ka vlerësu që ai buxhet është në interes të qytetarëve, dhe unë jam shumë e bindur që ka deputet edhe nga opozita që do ta votojnë buxhetin, sepse qytetarët kërkojnë llogarinë nga ne. Faleminderit. Faleminderit, zonja deputete, po ndërkohë kur e ke diskutu, ke ngjallë reakcion në një replikë. Ki drejt për kundër replikë paraprakisht, urdhros zonja Mimoza, fjala për ju. Replikë ki vetëm ki parasysh se u kohë e shkurt. 2 minuta cinka. Faleminderit kryesus, emrin e kom Mimoza Kusari Lila, kryesus Alternatives, emrin dhe mbiemrin komplet. Mu po më vjen mirë që po ndihemi se në kohë fushate, që do të thotë zgjedhjet shpejt po vinë, nejse pregaditemi, jemi gjithë se jemi mësu zgjedhje mbas zgjedhjeve. Vetëm rikujtoj disa gjana, nëse dojmë i prezantu projektet në këtë parlament, pakten ta marrim mundin dhe të shiqojmë sakt dhe korrekt se çka kanë ato. Rruga qarkore e Gjakovës, që është e prezantuar në buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2018, 2019 dhe 2020, përfshin vlerën 7 milion euro. Këto 7 milion euro janë vetëm për pjesën e hyrjes në qytet. Nuk i përfshin unazat të cilat janë iniciuar dhe analizuar e studiuar me plan fizibiliteti me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Rrjedhimisht, Ministria e Infrastrukturës i ik obligimit të vet prej 18 milion euro që ka pas të marrë të fus në projekte strategjike për komunën e Gjakovës. Shkolla në Ponoshec që figuron në buxhet nuk është për shkolla në Ponoshec, ka filluar ndërtimi i po të njëjtit projekt në fshatin Korenic për shkak se është refuzuar nga banorët e fshatit Ponoshec dhe si e tillë paraqitet, por edhe si e tillë rrjedh që edhe për shkollën Korenic 100.000 euro janë hek për finalizim. Totali, apo shuma e krejt asaj çfarë thash, po e ri përsëris, besoj që gjithë e kanë buxhetin është transparent. Komuna Gjakovës në qeverinë Haradinaj ka minus në 2018-2020 19 milion e 272.567 euro. Këto janë reduktime që janë bërë secilit projekt që ka qenë në vazhdimsi dhe gjithashtu heqje të projekteve strategjike që kanë qenë në planifikim në proces në qeverinë Mustafa. Faleminderit. Faleminderit shumë, e përshëndes zonin Melihat e Tërmkolli, si shpesh ja kom ngatru emrin. Zonja Mimoza Kusari Lila, faleminderit. Ka kundër replik 1 minutë. Faleminderit kryetar, nuk e di 2 deputet kryetare një subjekti që nuk di është subjekt hala. Megjithatë, duhet me ju kërku faljive të banorëve të fshatit Ponoshec, po na ndëgjojnë, sepse kërkesa nuk është refuzuar nga ata, por përkundrazi këtu ka shumë më shumë, e unë do ta shpalos në një të ardhme, kjo sepse është bë një kërkesë pikërisht nga drejtoria e arsimit atëherë udhëhequr nga një drejtoresh që ka qenë kryetare zonja Kusari Lila, e cila ka shku me projekt dhe ka dorëzuar një projekt krejt kundër kërkesës së banorëve të fshatit. Megjithatë, edhe një herë po e them, për herë të parë banorët qytetarët e komunës Gjakovës nga kjo qeveri nuk janë leju me u diskriminu ashtu siç ka kërkuar zonja Kusari Lila me pagu nga taksat e tyre për herë të parë në një komunë, pra
e vetmja komunë që ka marrë kredi për hyrje daljet është pak një vlerë për 7 milion, normal që do duhej. Faleminderit, po vazhdojmë me diskutimet. Besa Baftiu e ka fjalën, ndërkohë le të bëhet gati Naser Rugova. Faleminderit kryesues, të nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar, qytetar të Republikës Kosovës. Gjendja në sektorin e shëndetësisë vazhdon të mbetet e rëndë. Kredibiliteti i sistemit shëndetësor publik është në rënje të vazhdueshme. Pacientët janë të pakënaqur me shërbimet shëndetësore në sektorin publik, kështu që një pjesë e tyre që kanë mundësi po trajtohen në institucionet private apo edhe jashtë shtetit, e ata që nuk kanë mundësi pajtohen me fatin që i pret. Me këtë gjendje nuk janë të kënaqur as stafi mjekësor sepse nuk po ju krijohen kushtet e nevojshme për punë, e disave nuk po jepet mundësia as të fillojnë punën profesionale për të cilën janë avancuar. Për këtë arsye, sot kemi një numër të madh të mjekëve, të stafit të mesëm që po lëshojnë Kosovën dhe po shkojnë në vende të BE-s, ku po gjejnë veten ashtu siç edhe e meritojnë. E gjithë kjo po ndodh në mungesë të një strategjie të mirëfillt dhe në mungesë të një vullneti politik për të ndryshuar kjo situatë. Sistemi i shëndetësor për 18 vite pas luftës ka qenë një ndër pjesët më të neglizhuara nga të gjitha qeveritë. E gjithë kjo gjendje është si pasojë e shumë faktorëve, por besoj janë dy më të rëndësishmët që kanë ndikuar që të jetë kjo gjendje kaq e rëndë. Menaxhimi i dobët i sistemit shëndetësor, siç janë emërimet dhe punësimet në baza partijake, nepotike, jo meritore, mungesa llogaridhënies dhe mbikëqyrjes, si edhe faktori tjetër që është shumë e rëndësishëm, që është financimi apo buxheti pamjaftueshëm. Po ashtu një faktor shumë i rëndësishëm është edhe mungesa e sigurimeve shëndetësore. Kur është fjala te buxheti, ne sot kemi një diskutim projektligjin më të rëndësishëm të qeverisë, që është projektligji për buxhetin. Fatmirësisht e kemi marrë me kohë dhe besoj se do të trajtohet në bazë të afateve të parapara, jo si shumë herë me procedura të përshpejtuara. Buxheti për shëndetësi për vitin 2018 ka rritje dhe këtë rritje normal që e përshëndesim. Rritja është për 20 milion euro, që do të thotë se ka qenë 180 milion euro dhe tani është 200 milion euro. Por sa do të ketë përmirësime në këtë sektor, varet se si do të menaxhohet ky buxhet. Qytetarëve pak ju interesojnë shifrat në këtë buxhet, por atyre ju intereson nëse do të trajtohen ashtu siç meritojnë dhe do të marrin shërbime në kohë dhe cilësore. Edhe pse kemi një rritje për buxhetin e shëndetësisë, ndarja e tij nuk është bërë në mënyrë proporcionale në bazë të nevojave. Për shembull, për fondin për trajtim jashtë vendit janë ndarë 6 milion euro për këtë vit, që domethënë kemi një rritje prej 200.000 euro më shumë se sa vitin e kaluar. Por kërkesat dhe nevojat janë shumë më të mëdha dhe çdo ditë më shumë po rriten. Buxheti për barna është rritur, por jo mjaftueshëm që të mboloj të gjitha grupet e të smurëve. Për shembull, në Kosovë numri i të prekurve nga skleroza multiple është përafërsisht 1000 pacient. E Ministria e Shëndetësisë në listën e saj siguron barna vetëm për 100 pacient. Barna të cilat janë shumë të shtrejta dhe të papërballueshme për secilin qytetar të Republikës Kosovës. Prandaj është dashur të mendohej në këtë drejtim, sepse vetëm sigurimet shëndetësore do të mund të mbolonin këto shuma, siç i kemi dëgjuar prej ministrit shëndetësisë, sigurime shëndetësore nuk do të kemi as për vitin 2018. Derisa po ndahen 3.5 milion euro për zëvendës ministra dhe këshillar të tyre, për kontingjentin për sigurime shëndetësore janë ndarë vetëm 3 milion euro. Nëse sigurimet shëndetësore nuk do të bëhen këtë vit, atëherë qeveria është dashur të heqë çdo nga luksi, siç është luksi i blerjes së veturave të reja, sepse shuma për blerjen e veturave zyrtare arrin shumën gati 500 milion euro, vetëm shuma për blerjen e veturave të Kuvendit të Republikës Kosovës është 130.000 euro, për Komisionin e Pavarur të Mediave 60.000 euro, zyra auditimit 25.000 euro, blerja veturave zyrtare 40.000 euro, blerja vetura për Ministrinë e Inovacionit 150.000 euro, e çka më duk absurde te kabineti presidentit, blerja e një aparati fotografik është me vlerë 10.000 euro. Nuk di se për çfarë aparati fotografik bëhet fjalë. Në anën tjetër ne kemi spitale apo qendra
të mjekësisë familjare që në mungesë të veturave për ndihmë të shpejt pacientët mund të pësojnë edhe më jetë. Po ashtu kemi edhe qoftë spitale apo qendrat mjekësisë familjare që kanë mungesë të aparateve të rëntgenit, e anën tjetër kryetari faktikisht i shtetit blen apo i dedikohen mjetet prej 10.000 euro për blerjen e një aparati fotografik. Në buxhetin për SHSK-n kemi zvoglim për mallra dhe shërbime, apo që në përqindje i bje për 1% më pak. Kemi një rritje për buxhetin për paga dhe mëditje për 9.87%, ku do të punësohen 200 mjek dhe 100 mjek infermier apo infermiere. Si që dim, vetëm kërkesa në QK-n, numri për staf të mesëm është shumë më i madh se sa ky numër prej 100-ve. Shpenzimet komunale janë rrit për 12.000 euro, që në përqindje i bjen 1%. Shpenzimet kapitale janë rrit për 5.277.000 euro, në përqindje kemi 101%. Kemi shumë të mëdha që janë ndarë për SHSK-n për mirëmbajtje të infrastrukturës spitalore, e që në fakt nuk di se për çfarë mirëmbajtje bëhet fjalë. Në buxhet nuk pash që janë bërë ndamjete për implementimin e ligjit për emergjenca, për të cilën ligj foli kolegja ime e komisionit doktoresha Flora Brovina, që është dashur që këtë vit ligji për emergjencat, qysh për janarit të vitit të këtij viti që po himi, është dashur të jetë në buxhetin në tërësi për këtë projekt ligj. Sa i përket buxhetit për Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, Ministri Hamza këtu para neve paraqiti si të arritura, se janë nda mjete për kategoritë, si që është për pensionin familjar dhe për pensionin invalidor, është mirë që ju nda, mirë po minister dihet se ligje faktikisht për pensionet të financuara nga shteti, e dini që ka kalu qysh në vitin 2014, dhe ky ligj qysh moti është dashur të implementohet në tërësi, prandaj kjo është një kategori që është dashur faktikisht shumë më herët që të implementohet, e mos krenoheni me këtë se tani këto dy kategori po mbulohen me buxhet. Thash në fillim se ky buxhet nuk është i mjaftueshëm, po nëse menaxhohet mirë atëherë po besoj se një buxhet prej 200 milion eurove do të jetë një buxhet solid për Ministrinë e Shëndetësisë apo për sistemin shëndetësor të tërësinë Kosovë. Mirë po, nëse menaxhohet mirë që shembuj të menaxhimit të buxhetit, e kemi edhe komunën e Prishtinës, ku edhe këtu thanë nga disa kolega, apo një koleg që kritikoi, ndonë se më buxhet jo të mjaftueshëm për shëndetësi, e dini se si është punuar në komunën e Prishtinës, si janë qendrat e mjekësisë familjare, ndonë se janë rritur faktikisht shërbimet shëndetësore, nuk është pse janë rritur për arsye se smundshmëria është rritur, mirë po janë rritur për arsye se është rritur dhe besueshmëria në institucionet publike. Prandaj kjo besueshmëri që është rritur në institucionet publike gjithsesi në qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë, unë kërkoj që të rritet edhe në institucionet publike tjera, siç janë spitalet e përgjithshme në nivel të komunave apo edhe në qendrën klinike universitare. Tek e fundit, nëse përmirësohen këto kushte, nëse kemi shërbime më të mira, janë shërbime që i marrin qytetarët e Republikës Kosovës dhe janë shërbime që janë në të mirë të shëndetit të qytetarëve të Republikës Kosovës. Krejt në fund dua të flas edhe për buxhetin faktikisht për projektet kapitale që janë për komunën e Gjilanit, me që vi prej asajane, me sa pash, unë nuk ka projekte të reja për komunën tonë, janë gjitha ato projekte që janë vazhdim i projekteve të viteve të kaluara, pash këtu që janë nda mjete, e tha edhe Ministri Hamza, për trajtimin e ujrave të zeza për Prishtinë, Fushë Kosovë dhe Obiliq, është mirë që janë nda këto mjete për trajtim të ujrave të zeza në këto komuna, po fatkeqësisht minister apo qeveria, nëse e din, Gjilani është shumë keq në këtë drejtim, dhe siç e kam pa për rregullimin e shtratit të lumit Mirusha dhe lumit Stani Shorka, janë nda vetëm 300.000 euro, mjete të cilat janë të pamjaftueshme, e dihet se Gjilani urgjentisht ka nevojë që të ndërtohen impiante për ujrat të zeza. Po ashtu pash
nuk ka sa i përket ndërtimit të shkollave, projekte, shkolla e Haxhajve, nëse po besoj që duhet me ditë, qeveria e kalume ka ditë, ministri i kalume i arsimit e ka ditur, që shkolla e Haxhajve, faktikisht nxënësit e shkollës Haxha janë duke mësuar në një xhami, në një objekt që faktikisht është në kuadër të xhamis, janë në gjendje shumë të keqe. Me sa e pash janë ndarë vetëm 130.000 euro, po ashtu është e mirë që janë nda mjete për rrugën nacionale Prishtinë-Gjilan-Konçol, me sa e deni është bë buje madhe sa i përket kësaj rruge, ndonë se është e vonuar, po mirë që është në buxhet. Ndërtimin e qendrës ndërtesës së Institutit Shëndetësisë Publike në Gjilan. Faleminderit, fjalën e ka Ministri Bedri Hamza. Faleminderit e nderuara nënkryetare Zonja Dërguti, deputete Bafti, faleminderit për diskutimin tuaj. E thash që për herë të parë kemi filluar me buxhetimin e 3 skemave të reja, nuk e thash për mburi, është e vërtet. Ju e thatë që prej vitit 2014 u ko kjo po pse vllom keni prit mu, pse se keni bo ma heret, u du me bo ma heret, nëse u du me bo ma heret. E dyta, e livdove pak si shumë menaxhimin e komunës Prishtinës, po nëse referohem të dhonave zyrtare, nuk del bashkë ashtu. Këtu është buxheti i komunës Prishtinës, kjo është ekzekutimi i projekteve kapitale në komunën e Prishtinës. Deputetët nderuame në 2013, ekzekutimi i shpenzimeve kapitale ka qenë 68.5 milion euro. Në 2016 është 58.4 milion euro, është 10 milion ma pak. Nëse kish me qenë trend pozitiv, ishte desht pak të me konë 20 milion ma shumë se 68 milion. Edhe nëse shohim edhe raporti auditorit thotë se veç një 58% shpenzimeve kapitale jenë investuar. Kjo nuk është kursim. Të shpenzimet kapitale sot pja tham edhe kolegëve të mi ministra, çdo mos ekzekutim i buxhetit të kapitalet është mos punë, është mos planifikim. Prandaj, këtu janë aja pjesa ku taksat kthehen mas mirë të taksa pagust, dhe këtu e kemi ngecje më të madhe. Sa i përket projekte për ujërat e zeza, dëshiroj të sqaroj që janë edhe disa regione, është regioni Gjilanit, regioni Ferizajt, regioni Mitrovicës, cilat ende nuk e kanë zgjedhur këtë problem, është kry studimi fizibilitetit, jemi në negociata dhe unë jam i bindur që gjatë këtij mandati qeverisës do të sigurohen mjete përmes financimit prej institucione financiare ndërkombëtare për trajtimin e ujërave të zeza në komunën e Gjilanit dhe në regionet që i përmenda. Faleminderit shumë. Replik, fjalën ka deputetja Besa Baftiu. Faleminderit nënkryetare Aida Dërguti, zotri ministër, ju thatë pse më keni prit mua, ju e dini shumë mirë se kush ka qeveris tash 18 vite mas luftës. Lëvizja vetëvendosje asnjëherë nuk ka qeveris në nivelin qendror, prandaj ju keni qenë në qeverisje, nëse ju personalisht jo, atëherë kanë qenë kolegët e juve të cilët kanë qeverisë dhe kanë menaxhuar me buxhetin tash 18 vite. Kur është fjala për Prishtinën, unë e ceka ministër për shërbimet shëndetësore. Shërbimet shëndetësore dallojnë shumë në komunën e Prishtinës në krahasim me shërbimet që jipen edhe në nivelin terciar, e që nuk do të duhet të ishte në këtë mënyrë, sepse dihet se për çka është niveli terciar e për çka është niveli primar. Prandaj një gjë e tillë ekziston, një gjë e tillë e din qytetarët e Republikës Kosovë, gjithsesi qytetarët e komunës Prishtinës, për këtë arsye ja dhanë edhe besimin edhe për 4 vjet kryetarit Shpenda Metit dhe lëvizjes vetëvendosje të qeverisë. Ju faleminderit. Kundër replik, ministri. Faleminderit deputete, po une veç ju referova dhonave zyrtare. Do të thotë, nëse flasëm për sukses të një qeverie, të një qeverisje, nivel qendrora lokal, të një ministrie, mas mirëti e tregon dhona zyrtare, statistikat, grafikonet dhe kur jemi te ekzekutimi buxhetit, kjo to janë dhona zyrtare. Faleminderit shumë.
fjalën e ka kërkuar deputeti Bekim Haxhiu, pra replik. Bravo. Replik. Ja ka përmend shëndetësi. Faleminderit e nderuara nënkryetare, e nderuara kolegë deputete. Mendoj që për shëndetësinë mas pak duhet me bë politikë. Edhe përgëzova çështjen e qeverisë Kosovës për realizimin e kërkesave për specializant dhe për specialistë e mjekësisë pa dallime politike, po për nivelin e Kosovës, që është çështje pozitive. Me thonë që numri i vizitave është rritë për shkak besimit e jo për shkak të mundshmërisë, atëherë do të thotë është një shkarje profesionale që nuk kisha pasur për qëllime politike, juve ndërume besa më po me dalë në atë pozicion. Sepse njerëz shkojnë te mjeku kur smuhen, sepse për me shku për besim, shkojnë në për xhamia edhe në për kisha dhe institucione tjera. Faleminderit. Kundër replik Besa Baftiu. Faleminderit nënkryetare. Nëse e dini deputet, para falës që falët, e dini që ekziston edhe mjekësia preventive, po besoj që e dini shumë mirë. Unë e punoj edhe në sektorin ku na vinë jo vetëm të smut, po na vinë edhe fëmijët e shëndosh, në neonatologji, kështu që nuk shkojnë te mjeku faktikisht apo në të marrin shërbime shëndetësore qytetar vetëm kur janë smut, po mund të shkojnë edhe të bëjnë kontrolla sistematike. Prandaj shërbimet që janë bën komunën e Prishtinës janë më së evidente që janë shërbime shumë të mira. Për këtë arsye është kthy besimi i shërbimeve publike shëndetësore tek qytetarët. Kjo është esenca e gjithë asaj që e thash deri më tani. Ju faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka ministri Abelard Tahiri. E nderuara kryesuese, të nderuar deputet. Fillimisht dua ta falenderoj ministrin e Financave zotin Hamza për konsideratën e treguar në lidhje me kërkesat buxhetore për vitin 2018 për Ministrinë e Drejtësisë dhe për kërkesat e Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial të Kosovës. Të nderuar deputet, sektori i drejtësisë në Kosovë, pavarësisht për krahjes së vazhdueshme politike dhe të arritura që ka shënuar, ka nevojë për rikthim të fuqishëm në vëmendjen tonë për t'i ofruar mbështetje në mënyrë që të arrijë progres të matshëm. Në vitin 2017, i gjithë sektori i drejtësisë ka pasur buxhet kumulativ prej 52 milion euro. Këto mjete financiare kanë mundësuar menaxhimin e ndarjeve sektoriale si të Ministrisë së Drejtësisë, ashtu edhe të Këshillit Gjyqësor dhe të Këshillit Prokurorial të Kosovës. Kjo shumë e cekur, si me lartë nuk ka rezultuar të jetë mjaftueshme për të adresuar sfidat e sistemit tonë të drejtësisë dhe përgjegjësitë e shtuara. Të nderuar deputet, jam shumë i lumtur që në kuadër të projektligjit për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2018 është parapor rritja më e madhe buxhetore që ka pasur ndonjëherë sektori i drejtësisë. Sipas cilit projektligj parashihet vlera përgjithshme pra nga 52 milion sa kemi pas në vitin 2017 të jetë në 61 milion për vitin 2018. Pra, Ministria e Drejtësisë si institucion politik bërës për sistemin e drejtësisë, si dhe Ministria e cila harton numrin më të madh të ligjeve dhe koncept dokumenteve, do të ketë rritje prej 7% nga 20.8 milion për vitin 2017 në 22.2 milion për vitin 2018. Këshilli Gjyqësor i Kosovës do të ketë rritje pra për 8.3% nga 21 milion pikë 7 sa ka qenë në 23.5 milion për vitin 2018. Këshilli Prokurorial i Kosovës ka pësuar rritjen më të lartë pra prej 17% nga 9.5 milion euro sa ka pas në këtë vit, do të ketë në 19.1 milion për vitin që po hyn pra vitin 2018. Po ashtu edhe sektor tjerë, si Akademia e Drejtësisë, ndihma juridike falas, marrin mbështetje të shtuar financiare prej 13%. Të nderuar deputet, rritja e buxhetit të Këshillit Prokurorial dhe Këshillit Gjyqësor të Kosovës nuk ka qenë negocimi i buxhetit me ta, mirë po ka qenë plotësim i nevojave të tyre. Pra, atë sa janë kërkuar mjete financiare nga këto dy këshilla, aq është nda nga Qeveria e Republikës së Kosovës. Kjo i bie që për vitin 2018, ju kërkoj falje se paraprakisht kisha i takim me deputetët e Komisionit për Legjislacion dhe ju thash që numri i të punësuar, numri i shtesë i bashkëpunëtorëve profesional do të jetë 960.
e kanë boj gabim, do t'jetë 690, nuk do t'jetë 960, kështu që ju kërkoj ndjes. Prandaj, kjo është rritja më e ndjeshme që ka ndodhur në sistemin e drejtësisë deri më tani. Me këto mjete do të ketë mundësi pra rritje të numrit gjyqtarëve dhe stafit profesional, do të ketë numër më të madh të prokurorëve dhe po ashtu numër më të madh të stafit mbështetës për prokuror. Pastaj do të kemi numër më të madh të zyrtarëve korrektues që mundson funksionalizim po ashtu që mundson funksionalizimin e plot të institutit të mjekësisë ligjore. Të nderuar deputet, pozitës dhe të opozitës, ju ftoj që ta miratoni këtë projekt ligj, sepse vërtet ka ndodhur një rritje signifikante për sektorin e sundimit të ligjit. Ju falemnderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Naser Rugova. Faleminderit zonja kryesuese, të nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar. Me një analizë thjesht të këtij projekt ligji për buxhetin e Kosovës për vitin 2018, vërejën mjaft e meta që po e shoqërojnë mendësinë e spektrit politik në këto 10 vitet e fundit. Logjik lokaliste, provincializma klasik, ndarje buxhetore pa objektiva të qarta, ndarje buxhetore me logjik partijake për dikasteret të rëndësishme dhe institucionet të rëndësishme të dorës së parë. Mos përputhje me financim adekuat të fushave të rëndësishme që janë edhe prioritetet e qeverisë aktuale, si arsimi, shkenca dhe sektori shëndetësisë. Mbizotron ende logjika e asfaltit me mbi 41% të buxhetit që investohet në autostrada dhe ju një mendësie të një koncepti zhvillimor të projektuar dhe analizuar sakt për zhvillimin ekonomik dhe për një perspektivë më të mirë për vendin. Zotën, kur e analizojmë përbërjen e brezh dhe të jetë heterogjene të këtij koalicioni qeverisës me një shumicë parlamentare minimale, me apetite balkonase të partnerëve të koalicionit, me një përbërje glomoze dhe kundër logjikës reformuese të një diete të nevojshme financiare për rrethonat që aktualisht po kalon vendi, me numrin më të madh të ministrive nga të gjitha vendet e kontinentit, me numër më të madh të zavendës ministrave se sa që keni numër të deputetëve të koalicionit të qeverisës, që vërtet është për rekord Guinnessit. Emëruesi i përbashkët i këtij projekt ligji me pritjet e qytetarëve, shpresës për një jetë më të mirë dhe hapjen e perspektivës është barazi me dëshpërim dhe vazhdim i klimës depresive për shtetin më të ri në Evropë dhe për popullsinë më të re në kontinent. Ky projekt buxhet do duhet të fokusojë së pari në kryeqytetin e vendit tonë në Prishtinë, si qendra me koncentrimin më të madh të popullsisë, si qendër diplomatike, akademike, kulturore dhe universitare, në veçanti në konceptin zhvillimor dhe të investimeve kapitale, që do të ishte fillimi i financimit nga grondet qeveritare, i unozës së jashtme dhe të brendshme të kryeqytetit, dhe pastaj të shiqoheshin mundësi të kreditimit të këtyre projekteve në vazhdimsi të një rëndësie shumë dimensionale për kryeqytetin, që do të pasojë edhe me planifikime të tjera të zhvillimit ekonomik, që do të hapnin rrugë nga këto dy projektet mëdha, në veçanti koncentrimin e zonave industriale për investitorët potencial dhe inkubatorëve të ri për zhvillimin e bizneseve. Duhet ta instalojmë një standard qeverisës normal, një kulturë institucionale, pa marrë parasysh kush qeverisë me kryeqytetin, thjesht kryeqyteti ta ketë vendin meritor, sepse aty edhe është koncentrimi më i madh i banorëve të Republikës. Ky projekt buxhet do të vazhdoj të financoj edhe me tej projekte të filluara nga qeveritë e kaluara për autostradat në drejtim të Shkupit dhe të Luginës dhe rrugëve tjera regionale. Në këtë kontekst, kërkoj që edhe në projekcionet buxhetore të ndara për rrafshën e Dugazhinit të bëhet një lidhje e komunave dhe më të vogla me autostradat nacionale e në veçanti tranziti Klin-Gurakoc të ndërtohet në një trase jashtë vendbanimeve dhe ta lidhë stogun me akset rrugore nacionale. Unë kam një apel për kryeministrin tani. Rruga e filluar tashmë nga komuna Pejës, Pej, Moje, Zez, Shtupeq, dhe që lidhet me pjesën tjetër bjergjve të rrugovës, është projekt me rëndësi të madhe për atë zonë, dhe që vazhdon në projekcionet buxhetore për vitin 2018, por që keni zvogluar dukshëm buxhetin për këtë projekt, dhe jo vetëm për Pej dhe Istog, apo Vitit dhe Pudujev, por edhe për komunat e tjera, keni bërë shkurtime dhe redukime buxhetore jo racionale dhe mbaset e kundërligjshme.
Si mund të hiqen mjetet, ose të përgjysmohen për vitin që pason, kur ka fillu një shkollë në këtë vit? Është planifikuar të mbaroj në vitin 2018, apo fillim të vitit 2019, dhe kjo kontrat tani e autorizuar nga komuna me operatorin ekonomik zgjatet deri në vitin 2020 apo 2021. Kërkoj me urgjencë që këto projekte që kanë qenë në linë buxhetore dhe ka pas në nënshkrim të memorandumit të ministrave dhe ministrive të linjes me komunat të rikthehet në pozicionet financiare ashtu siç kanë qenë. Këtë po e ilustroj me fakte. E kom këtu përpara projektin palestra sportit i Stog, për të cilën në memorandum janë parapar 300.000 euro, pra kanë qenë të parapara komplet 600.000 euro, dhe janë ndarë në rishqim të buxhetit vetëm 210.000 euro dhe për vitin 2018 vetëm 100.000 euro. Kësaj palestre që u bë histori do t'i zgjatet jeta edhe për gati 2 vite. Kjo është thjesht e pakuptim dhe kërkoj me urgjencë që ky projekt të kthehet në alokimet themelore që janë në një farforme janë zyrtarizuar mes ministrisë së linjes atëherë dhe kryetarit të komunës. Po ashtu, me rishqim nga 20.000 euro për sallën e edukatës fizike në fshatin Vrell janë alokuar vetëm 4.000 euro, kurse total projekti financohet për këtë vit vetëm në 100.000 euro, a ka të qenë të parapara 250.000 euro. Thjesht kërkoj që kjo vazhdimësi e projekteve në mënyrë ligjore dhe institucionale të vazhdojë edhe matutje. Po ashtu, duhet ta keni parasysh se aksi më i rëndësishëm rrugor që do të gjeneron të zhvillim ekonomik, turizëm, agroturizëm, zhvillim të industrisë ushqimore, mbetet rruga Pej Kuqish Çakor, që e përshkon rrjedhën e lumit Lumbardh dhe kanjonin me bukuri të rralla të bjeshve të rrugoves, që është rrugë e karakterit ndërshtetror, që për mendimin tim, por edhe shumë të ekspertëve të këtyre fushave, është arteria kryesore me inputët zhvillimore, jo vetëm për Pejën me rrëthin, por për komplet rrafshën e Dugaxhinit. Rikonstruimi i kësaj rruge me parametra modern nuk kushton më shumë se 10 deri në 12 milion euro, sipas ekspertëve të fushës, e që do të hapte perspektivë të mëdha zhvillimore për rrugoven, Pejën dhe komplet për atë zonë. Po ashtu, edhe rruga për Bjeshkët e Moknës, si projekt ndërkomunal me Sistogut dhe Zubin Potokut, me financim të pjesërishëm nga BE-ja, do duhet të kishte për kujdesjen edhe mbështetjen buxhetore të qeverisë, dhe me këto 2 projekte, nga Mokna deri në Rugov, do të ndryshonte shumë pozitivisht klima investive dhe zhvillimore për komplet këtë region. Arsimi vazhdon të mbetet breng dhe shqetësim i madh për vendin tonë. Në një vend ku ka më shumë universitete publike se shkolla profesionale, perspektiva asaj rinie është e zymt. Buxheti ndarë për sferën e arsimit nuk është premtues dhe nuk jep fare shpresë. Është zvogluar për 40% financimi i zhvillimit të kurikulave, që është hap konkret drejt reformës dhe ngritjes së cilësisë në arsim. Kërkoj që me urgjencë të sillet ligji për arsimin e lartë në procedurat plotësim ndryshimit, në mënyrë që të hapen rrugë zhvillimore dhe reforme substanciale të këtij sektori vital për vendin. Duhet ndarë mjetë shtesë për një projekt nacional, ku do të merrnin pjesë të gjithë, përfshi prej presidentit vendit e deri te zyrtari më i thjeshtë i arsimit, sepse vërtet në qoftë se vazhdojmë duke prodhuar njerëz me diploma që është vetëm letër dhe jo konform kërkesave të trendeve moderne të tregut punës, atëherë nuk mund të dalim nga pozita zero dhe nga një degradim enorm që politika i ka bërë sistemit arsimit në vend. Shëndetësia përkundër një rritje të vogël buxhetore është vetëm 3% e GDP-s, ndërsa rajoni i ka 6% të GDP-s. Andaj, përkundër një rritje simbolike për listën esenciale të barnave, do të vazhdoj prapa avazi vjetër. Fondi sigurime shëndetësore pa shpresë do të mund të filloj pothuajse gjërë në vitin 2020. Janë ndarë vetëm 3 milion euro për këtë fond, që do i shpenzoj administrata dhe logjistika e tij, sepse për cilësitë e ofrimit shërbime shëndetësore as që bisedohet me këto mjete buxhetore. Sistemi informativ shëndetësor duhet të realizohet dhe të implementohet në plotni,
të koordinohet edhe me SIF-in, sepse këto janë dy shtyllat kryesore që mundsojnë që një sistem bashkohor shëndetësor të vazhdoj trendet normale. I propozoj Komisionit për Buxhet dhe Financa të marrë në konsiderat të propozime dhe të analizoj segmentet e tjera të këtij projektligji që kanë mjaft mangësi. Te e fundit buxheti është i qytetarëve, as i pozitës, as i opozitës, dhe si të zgjedhur të popullit kemi obligim të ndajmë në mënyrë proporcionale dhe në interes të publikut të gjerë. Ju falenderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Nezir Çoçaj, ndërkohë përgatitet deputetja Time Kadriaj. Faleminderit në kryetare e Kuvendit, të nderuar ministër, të nderuar kolegë deputet. Unë do të paraqes disa çështje lidhur me buxhetin, edhe pse në parim do ta përkrah dhe do ta mbështes këtë buxhet, por kam disa vërejtje që mendoj se duhet keni parasysh edhe nga Ministri për Financa, gjithsesi ministrat e linjës, si dhe nga Komisioni për Buxhet dhe Financa. Ndër çështjet e para që do të paraqes është rruga që lidh fshatrat e komunës së Prizrenit, gjithsesi të Hasit të Prizrenit me atë të Gjakovës, e cila është një rrugë që ka deformime të shumta, ndërsa për këtë vit buxhetor që parashihet për 2018 janë të ndara rreth 50.000 euro, për të cilat unë mendoj se nuk do të mjaftojnë. Për arsye se kjo rrugë është rreth 43 kilometra, ndërlidh pra dy komuna, të cilat duhet të riparohen edhe 3 ura të vogla, gjithsesi ato duhet të zgjerohen. Duke pas parasysh edhe takimin e dy qeverive që është mbajtur në Korçë ditëve të fundit, në marrëveshje e cila do të ketë edhe një pikë të re kufitare në mes të fshatit Mariq, gjithsesi të fshatit Gorozhup nga komuna Prizrenit. Po ashtu, lidhur me rrugët, unë mendoj se është shumë e nevojshme zgjerimi me kursi të reja për rrugët Arban-Zërc, gjithsesi Zhurë-Dragash, sepse qarkullimin e këto rrugë është i ngarkuar, gjithsesi rruga në drejtim të Dragashit, sidomos në sezonën e dimrit, është vështirë e kalueshme. Ajo që më duhet të potencoj sot është edhe pse kohë më parë kam parashtruar pyetje parlamentare për kryeministrin, gjithsesi ministrin përkatës, ka të bëjë me eksplorimin e egër të Rërës dhe Zhavorit, që ka deformuar shtratin e lumit Drini Bardh, si dhe ka përmbytur shumë hektar tokë bujqësore dhe shumë pjellore. Unë shpresoj shumë që qeveria Haradinaj gjatë këtij mandati do të gjej buxhet, edhe pse jam shumë i vetëdijshëm se kërkohet një shumë e konsiderueshme për rregullimin e shtratit, mirë po duhet ta kem parasysh që Drini Bardh përfshin ndërlidh shumë komuna, shumë fshatra dhe toka është shumë bujqësore. Në aspektin e atraksionit turistik kemi të bëjmë me pashtrikun dhe unë mendoj se banorët që jetojnë për rreth pashtrikut duhet ta shfrytëzojnë edhe pasurinë natyrore dhe këtë bukuri të rrallë natyrore që e kemi ne. Unë mendoj se qeveria duhet të fokusohet dhe të investojë në kalan e Fregnit. Besoj se Ministri i Kulturës në parim e ka mbështetur dhe përkrah, por do ta shohim sa do të ketë realizim buxhetor për këtë projekt. Po ashtu shpresoj shumë që edhe të rritet mundësia të qasjes në Pashtrik, në malin e Pashtrikut, përmes asfaltimit të rrugëve. Besoj se shumica kolegëve dhe dinë, sidomos ata që kanë qenë pjesëtarë të ushtrisë lirimtare, që një numër apo mund të them rreth 80% të ushtarëve të QK-s kanë kaluar në këto pika kufitare dhe dinë rëndësinë e malit të Pashtrikut. Unë shpresoj shumë që do të ketë qasje nga fshati Planej dhe fshati Kushnin, i cila rruga parafërsisht përfshin për shembull nga fshati Kushnin 10 kilometra dhe po aq është edhe nga fshati Planej. Dua ta përmend edhe një gjë që është e nevojshme në fshatrat e Hasit të Prizrenit, është investimi në stadiumin e shkollës së futbollit Drini Bardh, e cila si shkollë futbolli ka 4 grup mosha, të cilat garojnë në gara të ndryshme, por që fatkeqësisht në mungesë të stadiumit apo të fushës së futbollit shumë ndeshje zhvillojnë në për stadiume relevante në Prizren, Arban apo dikun tjetër. Unë dua të jap mbështetje Ministrisë së Arsimit, gjithsesi asaj që qeveria, edhe pse ka bën një rritje simbolike të buxhetit për arsim,
i cili për fat të keq nuk mund të ketë ndonjë rezultat në këtë mandat qeveritor gjithsesi në vitin 2018, sepse situata në arsim mendoj se të gjithë e dim çfarë është. Unë shpresoj shumë, duke pas parasysh edhe ministrin dhe interesimin e ministrit që të kemi një sistem apo një mësim tërditor, unë besoj që duhet një numër i konsiderueshëm i godinave shkollore, gjithsesi parashkollore dhe qerdha të investohen anë e Kosovës me qëllim të përmirësimit të cilësisë në arsim, pra të mësimit tërditor. Po ashtu e dim parafërsisht edhe përgatitjen profesionale të arsimtarëve, e cila bëhet në fakultete, e sidomos nevojat për trajtimin permanent të tyreve që mund të bëhen nga negociatat e ndryshme buxhetore, gjithsesi nga buxheti që Ministria e Arsimit mund dhe duhet të ndajë. Në anën tjetër, ne e dim rëndësinë që hulumtimet dhe kërkimet shkencore në arsim luajnë rol të rëndësishëm dhe politikbërsi nuk mund të merr asnjë vendim pa u bazuar në këto hulumtime dhe kërkime shkencore, por që fatkeqësisht janë të mangëta dhe po ashtu në buxhetu po që nuk do të kenë mbështetje as universitetet publike, as institucionet, siç e dim rastin kur Instituti Pedagogjik i Kosovës ka bërë një kërkesë të rritjes së buxhetit për rreth 6.000 euro që të paguajë stafin, një staf profesional që mund të ndihmojë shumë edhe ministrinë, gjithsesi drejtoritë komunale dhe shkollat përkatëse. Unë po ashtu dua të shtoj çështjen e Ministrisë së Inovacionit, po mendoj që është diçka shumë e mirë që Kosova e ka themelu apo ka ngrit një ministri të tillë, por nuk shpresoj shumë nga buxheti që është i përcaktuar për këtë ministri. Dua t'ju them të gjithë kolegëve, dua t'ju them edhe ministrit, sepse që ka vetëm i ministër dhe po mendoj se vetëm ky po më dëgjon, se të tjerë ndoshta kanë ose punë edhe më shumë të më, po duke pas parasysh me kërkimet që i kanë bërë në internet, shumë qeveri bazohen shumë te Ministria e Informacionit dhe kjo ministri do të luajë rol kryesor. Ne e dim të gjithë, ne kemi një rini të mrekullueshme, ne kemi një rini që ka shumë ide të mira të mrekullueshme, por për fat keq nuk kanë buxhet se si të realizojnë këto ide që janë shumë praktike, shumë kreative. Unë shpresoj shumë që kjo ministri do të luajë një rol të rëndësishëm dhe do ta ketë mbështetjen edhe neve si deputet. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fjalën e ka deputetja Time Kadriaj, ndërkohë përgatitet deputeti Bilal Sherifi. Faleminderit nën kryetare e Kuvendit, të nderuar ministër i buxhetit, të nderuar deputet. Për herë të parë, buxheti këtë vit do të jetë mbi 2 miliard, për të cilën edhe përgëzoj qeverinë për këto të arritura. Edhe falenderoj ministrin në një takim paraprak që e kemi pas bashkë me grupin parlamentar dhe në mënyrë të detajuar na ka sfiguar rritjet që i ka buxheti, qoftë në nivelin qendror apo në nivelin lokal, edhe rritjet që mbas të prioriteteve dhe programit të qeverisë. Buxheti reflekton kërkesat e agjencive buxhetore, ashtu edhe qysh janë para po, është i hartuar në bashkëpunim me FMN, shpërndare e drejt me shumë projekte reformuese, rritje ekonomike stabile dhe ka lehtësira të reja për prodhuesit dhe për punuesit vendor, rritje të pagave, financim për ndihmat sociale dhe kategorive të dola nga lufta. Shëndetësia, po më duket që këtë vit vërtet shëndetësia do të jetë prioritet i kësaj qeverie dhe kjo po shifet me ndihmë në vazhdim të sektorit shëndetësor për bana nga lista esenciale dhe vija të tjera. Një çka është e mirë është se me këtë buxhet do të bëhet pagesa e specializanteve dhe e shumë specialisteve e cila ka qenë një breng e vazhdueshëm, sepse specializantët në ndërkohë odosh të paguajnë nga xhepi i vet për të vazhduar specializimin dhe në një periudhë kohore ju ka pagu specializimin dhe në një periudhë të caktuar kohore nuk ju ka pagu. Ndërsa po vjen mirë që ka rritje të vendeve të reja të punës edhe për shumë specialist, sepse ju e dini që e kemi një hall me specialistë të shumë të cilët janë të papunë dhe kjo ka qenë një padrejtësi që u ka bërë specialistëve, sepse Kosova shteti më i varfër në rajon ka prodhu kuadra të larta arsimore dhe këto kuadra me pamundësi për më përfshi në punë në vendin ku edhe janë specializuar, janë detyruar të migrojnë në vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe për një jetë më të mirë dhe më të dinjitetshme, për shkak se Kosova mas pakti që dash me afru, ka qenë me afru një vend
pune dhe kjo vërtet nuk ju ka ofruar. Në vitin 2018 kemi rritje 22% në nivelin qendror, ndërsa për barna esenciale kemi 36%, që është një lajm i mirë edhe për institucionet shëndetësore, edhe për punëtorët shëndetësor, edhe për popullatën, sepse tash furnizimi me barna dhe citostatik do të jetë dukshëm më i mirë dhe qytetarët nuk do të detyrohen që këto barna t'i blejnë nga xhepi i ceket, sepse është e papërballueshme për një qytetar të Kosovës me ble një citostatik për nevojat e qytetarëve për shkak se ka një kosto të lartë buxhetore dhe është e pamundshme me e përballu atë kosto. Rritje të buxhetit ka edhe në arsim, në bujqësi, dhe po mendoj që subvencionet këtë vit do të shkojnë aty ku ka nevojë dhe nuk do të shkepen aty ku nuk ka nevojë. Kemi rritje për çështje sociale 20% dhe i kemi 3 skema të reja sociale, janë personat e pafsuar për vendet të punës, personat paraplegjik dhe e kemi personat e dhënuara gjatë luftës. 1 milion euro që paga mujore për atë kategori do të jetë 230 euro. Sigurimet shëndetësore është dja një buxhet, po shpresojmë se Ministri i Shëndetësisë dhe qeveria vërtet do të punojë me përkushtim që këtë vit filloj implementimi i ligjeve të sigurimeve shëndetësore, sepse ka shumë vite që ligji është miratuar, po nuk po implementohet. Janë 48 milion grande për shëndetësinë në nivel qendror, grande për shëndetësinë komunale, pagesa specializanteve dhe buxhet për punësim të 200 specialistave. Pastaj, buxhetin në nivel qendror, prioritet është rendi dhe ligji. Iniciativë e mirë sepse në çdo raport progresi e kemi kërkesë të luftohet krimi dhe korrupsioni. Një fenomen i cili është në rritje. Kjo rritje do të shkojë për Këshillin Gjyqësor dhe Këshillin Prokurorial dhe kjo rritje e buxhet dhe për Ministrinë e Drejtësisë dhe Policinë. Ka me pas rritje të punëtorëve 700 punëtorë dhe në këtë rast tash këto digastere nuk mund të ankohen kur grumbullohet landet e patrajtuara për shkak se e kanë mundësinë e punësimit të punëtorëve dhe ato landë që dikon kanë qenë afër gjysmë milioni duhen të pakohen dhe në mënyrë rekord të trajtohen. Buxheti është shpërndar në mënyrë proporcionale nëpër komunat të Kosovës. Dhe në fund, lajmi i mirë që tash e tutje veteranët janë në vit të rregullt buxhetore dhe mos do të ketë ndalje edhe as vonesa në pagesat e tyre. Sa i përket komunës së Deçanit, Deçani ka aplikuar me shumë projekte, por në fakt ato projekte nuk janë përfshirë në këtë projekt buxhet dhe ne gjatë 2 leximeve do të amandamentojmë plot çështje të cilat besoj që në Komisionin Parlamentar për Buxhet do të merren parasysh. Është zgjerimi i qendrës së qytetit nga ura Ademes në Carabreg. Asfaltimi i rrugëve Strelci Epërm, Drenoc, Gramacel Rastavic. E kemi edhe asfaltimin e rrugës nacionale Manastir Hidrocentrali Lumbar Deçan dhe kemi ndërtimin e një shkolle në Lugë të Epërme që është shkolla fillore Verat e Lukës, sepse ajo është një shkollë shumë e vjetër dhe vërtet nxënësit që mësojnë në atë shkollë punojnë në kushte mjaft të vështira dhe nëse nuk intervenohet aty nxënësit mund të goditen sepse shkolla është në një gjendje mjaft të keqe. Andaj unë po mendoj, ne do e përkrojmë buxhetin dhe mendoj që në mes të 2 leximeve këto amandamente të përkrojmë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Bilal Sherifi, ndërkohë përgatitet deputeti Recep Selimi. Faleminderit kryesuese. Përshëndetje të nderuar kolegë deputet, nderuar qytetar. E morra fjalën që t'i them disa fjalë në funksion të një
takimi që kam pas, besoj që dhe disa kryetar tjetë grupeve parlamentare kanë pas me një delegacion të Komitetit Olimpik të Kosovës, cilët në kanë lutë që grupet parlamentare të kenë një mbështetje, të japin një mbështetje më të madhe në projekt ligjin për buxhetin avancimit dhe mbështetjes të sporteve në përgjithësi në Kosovë. Shqetësimet që ata i ngritën në takim ishin serioze dhe unë ju premtova se në emër të grupit parlamentar të nismës do të angazhohemi që të bëjmë çështje mundë, të kërkojmë edhe nga Ministri i Financave, edhe nga Kryeministri, edhe nga qeveria në përgjithësi që në mes dy leximeve çështjes së sporteve t'i kushtohet më shumë rëndësi, sepse shqetësimet që ata i ngritën vërtet ishin serioze, siç thanë në mungesë të mbështetjes financiare kemi edhe shurje tërësishme të klubeve, madje edhe me traditë dekadash, dhe mendoj që derisa të rregullohen disa çështje ku sporti do të mund të jetonte nga mbështetja e bizneseve, nga sponsorizimet apo nga forma tjera, është mirë që më shumë kujdes të kushtohet edhe në vitin 2018, në buxhetin për vitin 2018, po edhe për vitet tjera vijuse, derisa të krijohen si thash burime tjera alternative më të mëdha që do ta mundësonin financimin e sportit. Mendoj që që kur po ka suksese, siç janë rasti Majlindës dhe Norës, politikanët po vrapojnë të bëjnë selfie dhe të reklamojnë më shumë veten se sa sportistat që kanë fituar që kanë realizuar të suksese. Atëherë është mirë që edhe këtu ku kemi pushtet, ku kemi mundësi për të marrë vendime të cilat do të shkonin në ndihmë të arritjes të sukseseve, të rritjes së sukseseve të tyre, është mirë që të bëjmë diçka më shumë për ta, sepse fundja sportit të gjithë e dim që e mban në rinin larg rrugëve të gabuara, mundson që të kenë edhe një shëndet më të mirë, por është edhe një investim afatgjat i cili edhe në aspektin financiar në tarmën mund të kthehet edhe klubeve, po edhe vendit në përgjithësi. Unë ndjeva si obligim që atë që kemi biseduar në takime me ta them këtu në seancë dhe të jap publikisht zotimin e nismës se do të angazhohemi për aq sa kemi mundësi që sporti në përgjithësi në Kosovë të mbështetet më shumë. Faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka deputeti Recep Selimi, ndërkohë përgatitet deputeti Armen Zema. Faleminderit, nën kryetare. Nuk muj më përmend se shpesh herë po mbien çdo trajtim buxhetor, gati të njëjtat probleme me nda, dhe nuk e kam dhënë mend me heq dorë sa herë të vinë të njëjtat probleme me identifikuesi të tilla. Kemi ndëgjuar që qeverisja është ndryshe, qeveria ta është ndryshe, po duket si qasjen e ka kohëgjat njëjtë me qeveritë paraprake. E sidomos sa i përket disa çështjeve që unë për veti kam pritur që do të ketë qasje ndryshe. Por duhet të fokusohem në disa aspekte. Nëse kuvendit pra i ka ardhur një plan legislativ, një agendë legislative, një strategji legislative, ku do të kemi ligje caktuara në të ardhmen të aprovuara nga Kuvendi i Kosovës, do duhet që këto të përcjelleshin edhe me parashikime buxhetore. Unë e di që s'keni mund, se nuk jam i fushës së financave dhe të planifikimit buxhetit, por edhe di që ndoshta s'keni mund t'i parashihni saktësisht implikimet buxhetore për ato ligje, po më mërmenja është dashur i konsideru që nëse nuk është parapar që ta zonë për ligjin për pensionim të parakoshëm të policëve të Kosovës, atëherë ne presim që së shpejti ky ligj të miratohet në kuvend, edhe po e zem mund të dalin me një procedurë shpejt, po e tham një shifër gjithsesi jo të sakt, por të parafort rreth 2000 policë. Nëse 2000 policë dalin pension për një herë, kjo është barë buxhetore dhe 2000 pensione më shumë të dikish. Përveç kaq, aty ku dua të fokusohen tashon, është që
këta 2000 policë që dalin në pension do duhej që të zëvendësoheshin me policë të ri, edhe do të ketë implikime buxhetore në Akademinë e Kosovës për siguri publike menjëherë. Pra, nuk e pash që është parapar një buxhet shtesë ose i caktuar për këtë në Akademinë e Sigurisë Publike, pra, e cila do të merrte përsipër me një infrastrukturë krejt më të madhe dhe më të përgatitur rekrutimin e policëve të cilët duhet të zëvendësohen. Dhe zëvendësimi i policisë nuk pret shumë punë për shkak se ka të bëjë drejt për drejt me sigurinë publike në Kosovë, sepse policia nuk mund të presin që të mos zëvendësohen në policinë e Kosovës. Dhe njëkohësisht po ashtu implikimi i tretë është që edhe këta policë nuk do të punojnë pa parë në policinë e Kosovës. Pra, do të doja që ta kishit planifikuar edhe ta kishit përshkruar. Nëse se keni përshkruar, atëherë besoj që në ndryshimet ose plotësim ndryshimet ose në rishikimin e buxhetit në qershor, nuk e di se si do të menaxhoj kjo punë, po unë pash që nuk është parapar kjo. Edhe jo vetëm për këtë projekt ligje, mora vetëm një projekt ligj, i cili shpejt bëhet ligj, po ka edhe projekt ligje tjera, të cilat do të kenë implikime buxhetore dhe nuk pash. Por ajo që më duhet ta përsëris është prap sa i përket FSK-s. Sa i përket FSK-s edhe unë kam pritur jo qasje të njëjtë me qeveritë paraprake dhe e kam mbështetur besimin tim që nuk do të kemi qasje të njëjta në aspektin financiar. Ta zëm, nesër piqen kushte që FSK-ja të shndërrohet në forcë armatosur dhe seriozisht nuk e di se si me të njëjtin planifikim buxhetor mund të planifikohet edhe të ketë rritje të kapaciteteve as të FSK-s nëse ka ndryshime ligjore e as të forcat armatosura të Kosovës nëse ka ndryshime kushtetuese. Prandaj do donim që thjesht të kishim trajtim më serioz dhe parashikim të buxhetit. Unë e di që mund të ketë zëvendësime nga një linje buxhetore në tjetrën, po të ketë kaq shumë mendoj që do duhet të ishin planifikuar më herët. Pra, ajo që ka unë e pres që të ketë qeverisje ndryshe nuk e pash në planifikimin e buxhetit, sepse njëjtë po trajtohet edhe çështjet e sigurisë, njëjtë asfalt. Shpresoj që buxhetit mos e ketë fatin e buxheteve të kaluar në aspektin e grabitjes buxhetit, por po ashtu shpresoj që edhe qeveria të mos ketë fatin e qeverive të kaluara. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Armend Zema, ndërkohë përgatitet deputeti Memli Krasniqi. Faleminderit, nderuar kryesuese, kolegë deputet, kryeministër, ministrat pranishëm. Buxheti i shtetit në vende demokratike pretendoj që të avancoj politikat zhvillimore, thanë me mirë të synoj avancimin e shoqërisë duke u përshtatur rrethanave dhe kërkesave të kohës, me qëllim që jeta e qytetarëve të bëhet më e mirë, që infrastruktura të parafrohet me modernizimin apo që vendi të bëhet i dashur për qytetarët, duke i rikthyer taksat e tyre në përmbushjen e kushteve elementare nga shteti në të cilin jetojnë. Projekt ligji për buxhetin të cilin po e shqyrtojmë sot, edhe pse shumë pak kohë nga trajtimi i rishikimit të buxhetit të vitit 2017, i cili kundërshtua me tendencën formale të ndryshimeve të dobta, tregon qartë se edhe ky projekt buxhet është vazhdim i nisur apo pasqyra e vërtetë e mashtrimeve numerike pa politika esenciale, pa përmbajtje të avancimit kolektiv të shoqërisë dhe ajo që është njolla më e keqe pa përgjegjësi se këtij koalicioni është mungesa programore mbi bazën e së cilës do të kishim projekcione të qarta për zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Këtu në këtë buxhet na flet koalicioni qeverisës, jo vetëm ministri apo kryeministri. Këtu na flet logjika qeverise, këtu na flet luksi qeveritar, komoditeti, baraktarizmi në ndarjen e të hyra buxhetore, parcializmi i synimeve individuale në dikastere me interes të ndërmanie, joshja elektorale, na flet logjika shantazhit ndaj kategorive sociale, invalidëve dhe veteranëve të luftës, viktimave të dhunës seksuale, pensionistëve të moshës, persona me aftësi të kufizuara, familje të dëshmorëve dhe invalidëve të luftës, pensionistëve të trepçes, pensionistëve të trupa mbrojtëse të Kosovës. Sepse, kolegë të nderuar deputet, me këtë projekt buxhet për vitin 2018, këta do të përfitojnë me pak se 4 euro në ditë nga ky buxhet, sepse kjo qeveri me këtë buxhet është kujdesur që të sigurojë rritjen në kategorinë e mallrave dhe shërbimeve, duke bërë akomodimin e qeverisë më të madhe në rajon e Mexher. Sidomos numrin e ashtu quajtur tash të shndruar në legjenda të gjalla që quhen zëvendës ministra, kuptohet stafin e tyre
stafin e tyre të stërgjëruar. Prandaj, ata që ushqejnë shpresën se kjo qeveri mund të bëjë ndryshime është e gabuar, sepse ligji më i rëndësishëm vjetor, siç është buxheti i Republikës së Kosovës, i cili duhet të siguronte zhvillim ekonomik, të ulë shpenzimet e luksit qeveritar dhe jo të rrit, të zvogëlohet informaliteti dhe të rritet buxheti, ku qartë shihet nga projeksionet se kemi ulje në planifikimin e të hyrave, ku shpërlarja parave do të parandalohej e jo të vazhdojë. Me një fjalë, ky buxhet do të përkufizohet si buxhet shpenzues, konsumues për luksin qeveritar, i pa perspektivë dhe i pa shpresë për një jetë më të mirë të qytetarëve të vendit. Të nderuar kolegë deputet, mund të tingëllojmë si zë opozitar, por ky dokument i paraqitur nuk na lejon që së paku të shohim diçka pozitive nga zvotimet të proklamuara nga koalicioni qeverisës. Do isha shumë i kënaqur që të ofroj përkrahjen tonë që aty ku mundim të bëjmë përmirësimin e nevojshëm në avancimin e ideve progresive, por me kaq dobësi në zotime të marra për ndryshime të politika zhvillimore e shndruar në jo zhvillimor, që prodhon vetëm afera korruptive, diskrepancë në llogaridhënie, me një fjalë ofrues i keqpërdorimit të taksave publike. Do theksoja dy arsye përmbajtësore pse nuk duhet përkrahur këtë projekt buxhet. Janë dy dikastere të rëndësishme që tregojnë logjikën se sa përkrahet një shtet ligjor dhe konkurrent në fushën e sigurisë me vendet e rajonit. Si mund të kemi stabilitet financiar, zhvillim të vendit ku me këtë buxhet nuk krijohen kushte që nëpërmjet ngritjes si infrastrukturës dhe kapaciteteve të organeve të sigurisë të luftohet informaliteti financiar, shpërlarja e parave, luftimi i krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe ajo që është synim primar transformimi i forcave të sigurisë së Kosovës në forcat armatosura të Republikës së Kosovës. Kërkesat e vazhdueshme dhe të arsyeshme të policisë së Kosovës nga ajo që është ndarë me këtë buxhet janë minimale, me të cilat nuk krijohen kushte pune dhe siguri në kryerjen e detyrave policore. Nga ajo që shihet tregohet mos përkrahje në plotësimin e kushteve të domosdoshme minimale për sigurinë e punë sipas ligjeve dhe praktikave të avancuara. Është tregues e qartë se kjo qeveri nuk dëshiron një polici të pavarur dhe të zhvilluar, por të varur financiarisht dhe të kontrolluar politikisht. Mendoj se duhet të gjenden patjetër forma të financimit të qëndrueshëm, si dhe sigurimit të kushteve të punës sipas standardeve më të mira ndërkombëtare. Kjo është më shumë se nevojë njerëzore, se sa rujtje një logjike të shëndosë të një policie profesionale dhe të pavarur. Më shumë se 8.000 polic sot nuk gëzojnë sigurime shëndetësore, nuk sigurojnë penzion të dinjitetshëm apo penzion të parakoshëm, nuk gëzojnë asnjë beneficion nga i cili kjo qeveri do t'i bënte krenar në punën që bëjnë për ruajtjen e sigurisë publike, të luftimit të krimit dhe të korrupsionit në vendin tonë. Deputet të nderuar, pozitë dhe opozit, qytetarë të Republikës së Kosovës, a ju kujtohen deklaratat e krerëve të koalicionit se këtij vendi mungojnë njerëz që marrin vendime të mëdha? Apo ndodh që kanë menduar se vendimi i madh nënkupton vetëm rritja e madhe e numrit qeveritar, apo vendimi i madh rritja e luksit qeveritar? A ju kujtohet që këta theksoni se do të sigurojmë krijimin e ushtrisë së ardhme të Kosovës? A ju kujtohet se këta premtuan se në vitin 2017 do të lëvizni të lirë pa viza? Andaj të respektuar, kjo qeveri me këtë projekt buxhet jo që nuk siguron krijimin e ushtrisë së Kosovës, jo nga arsyeja e mungesës së vullnetit, por me këtë buxhet nuk është para pa asnjë me të lek i vetëm shtesë për vitin 2018. Kjo tregon se vendimet e madh të themelimit tash i mungon edhe zhvillimi i saj. Kjo shihet qartë sepse largimin nga agjenda e transformimit të FSK-s tregon qartë se tani vendimet e mëdha të tyre janë shndruar në politika klienteliste, vendimet e mëdha janë bërë minore në krahasim me logjikën institucionale të zhvillimit dhe të integrimit të shtetit të Kosovës në strukturat evropiane dhe euroatlantike. Andaj ky projekt buxhet paraqitet si problem serioz të funksionimit institucional të vendit tonë, mbi tendencën se jo çdo gjë është vetëm synimi, sikurse i këtij koalicioni se vetëm të qenurit në pushtet ka çmim. Mendoj se si përfaqësues i interesave të qytetarëve të vendit, na takon që në mes të dy leximeve të paraqesim amandamente me të cilat personalisht pretendoj se do të mundohem të përmirësoj së paku disa pika të caktuara që kanë të bëjnë me shpërndarjen buxhetore. Orientimet të qarta në përkrahje të dikasterëve që merren me sundimin e rendit të ligjit për të ruajtur paranë publike dhe për të ridestinuar apo për të parandaluar shpërndarjen e milionave të destinuar për luksin qeveritar. Amendamentet e mia do të konsistojnë në rritjen e buxhetit për institucionet e drejtësisë me fokus të veçantë prokurorë, gjyqtar si dhe bashkëpunëtor profesional, rritja e buxhetit për policinë e Kosovës, kushtet e punës dhe sigurisë pensionale, rritja e buxhetit të forcës sigurisë, avancimi strukturor dhe ngritja në nivel të ushtrive profesionale me standardet e NATO-s.
pa dashur që të bëj dallim rajonal, sepse nevojat primare janë të mëdha në të gjithë Kosovën, ka të bëjë me sigurimin e ujit të pijes për 2 fshatrat e komunës së Deçanit, si urgjent e domosdoshme për banorët e fshatit të Strellës së Epërm dhe Strellësit të Ulët. Dhe nga një bisedë me ministrin e financave e falenderoj personalisht, i cili ka gjetur gatishmërinë që 360.000 euro të fus në projekt buxhetin për vitin 2018. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fjalën ka deputeti Memli Krasniqi, ndërkohë përgatitet deputeti Shkumbin Demaliaj. Faleminderit, nderuar kryesues së seancës, nderuar kryeministër, nderuar ministër, të nderuar kolegë deputet. Fillimisht dëshiroj ta përgëzoj ministrin e financave dhe kabinetin qeverisës për punën në projektimin e hartimin e një buxheti të qëndrueshëm, i cili sipas gjithë parametrave garanton një stabilitet makrofiskal dhe një zhvillim të qëndrueshëm përmes projekteve konkrete dhe i cili pas një periudhe të gjatë disa vjeçare mes tjerash mundson edhe ngritjen e pagave për të gjithë punëtorët në sektorin publik, ashtu siç është e parapar me legjislacionin fuqi sipas rritjes ekonomike të këtij viti. U adresuan këtu dhe u thanë shumë diskutime për disa fusha dhe me të drejtë besoj që duhet të vlerësohen adresimi i sfidave dhe prioriteteve të rëndësishme të qeverisë në fushat kryesore si janë shëndetësia, arsimi, drejtësia, ngritja e mirëqenies sociale, kështu me radhë, por unë do të fokusohem të disa fusha për të cilat të diskutuan ndoshta pak më pak. Kryesisht do të flas për sportin, për kulturën dhe për bujqësinë. Përkundër zhvillime pozitive të viteve të fundit në sport dhe rezultateve të jashtëzakonshme për një vend që konsiderohet i vogël në arenën ndërkombëtare, megjithatë sporti në Kosovë përballet me sfida të mëdha. Këtu nuk po flas për të arriturat në sportet kulmore, por kryesisht po flas për problemet e mëdha me të cilat ballafaqohen sportistët dhe sportistët në nivelin lokal, e veçanërisht klubet, të cilat sot e gjithë ditën janë në rrezik të shuarjes apo sfidohen nga mbijetesa për shkak të mospërkrahjes nga ana e komunave. Përveç ndonjë rasti të disa komunave të cilat kanë treguar gatishmëri dhe seriozitet në mbështetjen e zhvillimit të klubeve të tyre komunale, shqetësimi i madh vazhdon të mbetet mos trajtimi me seriozitet i këtyre klubeve nga ana e qeverisjeve komunale, një shqetësim të cilin dhe Komiteti Olimpik i Kosovës e ka shfaqur publikisht, për çka ka mbështetur dhe Ministri i Sportit dhe Kryeministri, e për çka i kemi takuar dhe ne të gjithë si kryetar të grupeve parlamentare në Kuvendin e Kosovës, delegacionin e Kokut gjatë ditës së djeshme dhe sot. Unë shpresoj se në fazën e amandamentimit do gjendet mundësia, nderuar ministër, që të gjitha komunave t'ju rritet buxheti për sportin me qëllimin e drejtpërdrejt të mbështetjes së drejtpërdrejt të klubeve të cilat funksionojnë në të gjitha komunat e Kosovës dhe pa dallim sportet. Veçanërisht sportet individuale kanë probleme dhe kanë një mbështetje minimale ku për fatin e keq të tyre dhe tonin si shoqëri, ata mbështeten me nga 300, 500, 700 euro në vit, gjë që e pamundson funksionimin e tyre normal edhe për disa javë, e lëmë për një vit të tërë. Kur dim që kemi një potencial të hatashëm, të dëshmuar tashmë në nivelin më të lartë ndërkombëtar, unë besoj që nuk mjafton që vetëm kur të kenë suksese sportistët e Kosovës, ne t'i përshëndesim ata me postime në Facebook edhe në rrjetet sociale, e të ngarendim të fotografohemi, e dalim në televizione me ta, por duhet që t'u ndihmojmë që ta trasojnë rrugën e suksesit, sepse potenciali është evident. Për sa i përket sportit, unë e pa që në buxhet me të vërtet ka një numër goxha të madh të projekteve kapitale, dhe kjo është i mirë se ardhur, por unë shpresoj shqetësimin për mundësinë e realizimit në kohë dhe me efikasitet të këtyre projekteve. Kur e dim se ka projekte që janë filluar para 10 vitesh dhe janë filluar mbrapsht e janë realizuar sot, dhe
gjithë ditën, atëherë konsideroj që duhet edhe Ministria e Sportit të ketë kujdes që sa më parë të fillojmë realizimin e këtyre projekteve. Me të vërtet befasohem se disa projekte të cilat kanë qenë buxhetuara qysh në vitin 2015, sot ose ende s'kan filluar ose po ripërsëritën nga vitin vet tek lista e projekteve kapitale dhe ende nuk kanë dhe një perspektiv të realizimit. Andaj besoj që shumë e rëndësishme që ndoshta të racionalizohet numri i tyre dhe të mundësohet buxhetimi më i qëndrueshëm për finalizimin e projekteve veçanërisht të atyre të cilat janë në proces. Për sa i përket kulturës, ajo që duhet ta vlerësoj është rritja e buxhetit tek pjesa e pagave, për sa i përket ngritjes së pagave të kërkuar me të drejtë nga ana e krijuesve dhe performuesve, gjë që nuk ka ndryshuar në statusin e tyre prej rregullimit që kemi bërë në vitin 2011. Unë konsideroj që të gjithë krijuesit dhe performuesit të cilët janë pjesë e sistemit publik edhe që ndërlidhen me misionet e kulturës edhe trashëgimisë kulturore në varësi të Ministrisë së Kulturës, duhet me të vërtetë të kenë një ngritje të pagave që te i kalon këtë përqindje që do ta kenë të gjithë punonjësit e administratës publike gjatë këtij viti. Edhe mendoj se kjo do të ishte një trajtim shumë i denjitetshëm se sa që ju është bërë atyre deri më tash përkundër premtimeve që i kanë pasur në 3-4 vitet e fundit, e asnjëherë nuk ju është rrit as për një metelik paga qoftë aktorëve, qoftë valltarëve, qoftë atyre në galerinë kombëtare apo të tjerëve. Tek bujqësia, unë përshëndes rritjen e buxhetit për bujqësi. Është një ngritje në pjesën e subvencioneve dhe granteve që është tepër e rëndësishme për vazhdimin e zhvillimit dhe trendit të zhvillimit pozitiv në bujqësi, edhe pse pajtohemi besoj gjithë që nevoja është që të ketë një rritje edhe më të madhe. Sidoqoftë, kjo rritje shpresoj se i mundson Ministrisë Bujqësisë për të përfshirë skema të reja të mbështetjes në programin e zhvillimit rural, siç është skema e sigurimeve bujqësore, e cila tashmë është filluar vitin e ardhshëm dhe sipas planifikimit do duhej të fillonte me implementim gjatë vitit të ardhshëm në mënyrë që fermerët e Kosovës të cilët preken nga fatkeqësitë natyrore të kenë me të vërtetë një siguri se puna e tyre nuk do të shkojë dëm dhe do të ketë mundësi të kompenzimit. Kur jemi tek kompenzimi, duhet ta thras vëmendjen e Ministrit të Financave te një vendim i qeverisë së kaluar i cili për fatkeq s'është zbatuar asnjëherë dhe që është obligim ligjor që përkundër kërkesave dhe zyrtare që kemi bërë në mandatin e kaluar ende nuk është kryer, ka të bëj me kompenzimin e fermerëve të prekur nga sëmundja e lëkurës gungore, që është faqur për herë të parë në nga Agencioni Ushqimit dhe Veterinës janë konfirmuar 1500 krerë të lopëve të cilat kanë ngordhur nga kjo sëmundje. Vendimi i qeverisë i pas zbatuar përsëris ka qenë që këtyre fermerëve t'ju kompenzohen krerët dhe besoj që Agencioni Ushqimit dhe Veterinës duhet ta ketë një fond për ta bërë këtë kompenzim, sepse shumë prej tyre me të vërtet kam mësuar dëme të mëdha. Besoj që në total me një llogari prej rreth 1000 euro për krer, fondi nevojshëm për zbatimin e vendimit në fuqi është rreth 1.500.000 euro. Në fund, e përshëndes konsolidimin e Ministrisë së Inovacionit dhe Ndërmarrësisë dhe mendoj se përkundër që buxheti është i vogël në këtë fazë fillestare, mendoj që subvencionimi i kompanive dhe iniciativave inovative në sektorin e teknologjisë, informacionit dhe komunikimit në ekonominë digjitale në përgjithësi është tepër i rëndësishëm, por edhe pse s'qen ka ministri këtu, unë duhet që ta theksoj që do të shpresoja që subvencionimi dhe mbështetja do të shkojë edhe për teknologjinë e blockchain, e cila është një nga teknologjitë më inovative në këtë fazë dhe e cila tashmë anë mban botës është duke shënuar një përdorim në rritje që përdoret në fusha të ndryshme, andaj shpresoj shumë që në bashkëpunim me palët e interesit, me qendrat inovative në Kosovë, edhe kjo teknologji do të marrë mbështetje përmes subvencionimeve të cilat parashihen me këtë projekt buxhet përmes Ministrisë së Inovacionit dhe Ndërmarrësisë. Ju faleminderit shumë për vëmendje. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Shkumbin Demalia, ndërkohë përgatitet deputeti Ismail Kurteshi. Faleminderit zonja kryesuese, i nderuar kryeministër Haradinaj, ministër i financave, nderuar deputet. Dua që të ik sa më shumë mos përmendjes
shumë aspekte që kolegët i folën më herët, por duat ndalem në diçka shkurt retroaktive lidhur me hartimin e buxhetit. Për të hartu një buxhet, në këtë rast për të hartuar projekt buxheti i Republikës Kosovës, ma mërmendja se Kryeministri Haradinaj dhe Ministri i Financave nuk e kanë bërë vetëm këta dy këtë buxhet. Po janë kërkesat e dikastereve të agjencive buxhetore duke filluar që nga komuna, dikasteret komunale deri te dikasteret e agjencive buxhetore në tërë qeverinë e Kosovës. E flas këta se dëgjoj shumë kolegë mitë që më dhe mshuri kërkojnë pse një dikaster kaq pak mjete dame. Askush nuk mundet me shtu ma shumë mjete se sa ata kanë kërku. Kur një agjenci buxhetore ka kërku mjete për me shpenzu mbrana në vitit kaq që na në komisione parlamentare kemi pas gjitha këto kërkesa, edhe vetë në komisioni gjitha këto kërkesa buxhetore i kem kërku nga këto agjenci buxhetore, me dhe mshuri tani dalim e flasim se s'keni da ma shumë mjete për këta, për derisa gjitha këto kërkesa vinë nga vetë agjencit buxhetore që kanë drejtu Ministrisë Financave gjithësisht qeverisë për me ardhë ky buxhet këtu. Por lidhur me këtë aspekt, në radhë parë po më pëlqen diçka, do më thonë që është shumë që po më pëlqen, sepse procedurat ligjore, ligjit për buxhet nuk po bazohen në aspektin demagogjik. Dhe gjitha debatet në aspektin demagogjik, kjo po më pëlqen se binë poshtë. U tha se buxheti është politik, ma here, sepse partitë në pushtet i kanë dhënë orientim buxhetit në zona ndryshme, bile u tha se edhe me një fjalë që u karakterizu si provinciale për provinca. Po është shumë e vërtet se buxheti është politik, edhe për çudi ende ka personalitete që janë barës procese mëdha në partitë ndryshme dhe mendojnë se në kuvend s'duhet me bo politik. Kjo s'di që kam i thonë. Është ndoshta ndukje ky buxhet, edhe me karakter rajonal, se s'mund t'i them provincial, sepse termi provincë në aspektin historik na ka ngulfat edhe në kokë edhe është ngull si element negativ. Po për shkak se në Kosovë deri me tani ekziston një rajon që nuk është shtruar as një metër autostradë. Edhe pikërisht nga ai rajon, që është rajoni i Dugaxhinit, e që nuk është provincë, hyrat për buxhetin e Republikës Kosovës nga ai rajon janë mbi 35%. Edhe sot mund të quhet provincë. Kemi edhe ne vrejtjet tona për këtë çështje. Po në shumë kode buxhetore që kemi mendu si janë këtë buxhet, që do t'i përmendim prej tyre nuk i pash, por mendoj se në mes dy leximeve të projekt ligjit për buxhet do t'janë brenda ligjeve të amendamentume, brenda këtij ligji. Është projekti përmend është një projekt i asfaltimit një rrugë në Gryken e Strelcit, siç e quajmë ne atje, e deri te guri i Nuzës, që projekti ka përfundu, po nuk e pash në asnjë kod buxhetor, po besoj gjatë mes dy leximeve do të kryhet edhe vitin e ardhshëm do të asfaltohet kjo rrugë. Çështja e ujësjellësit edhe unë dua ta falenderoj ministrin, po ajo ka filluar sepse përgatitjet atje dhe grumbullimi aty në pikave tujtve ka filluar me ndodh, po nuk është për buxhetin e vitit të ardhshëm, po ka ndodhur që me rebalancën e buxhetit vitit 2017 dhe që ka filluar puna. Është interesante se ajo pjesë duhet përmbyllet sepse e bën atraktive atë pjesë parkit nacional në bjeshkët e Strelcit për vetë banorët, po edhe për mund të jetë një atrakcion vërtet turistik edhe për qytetarët e Kosovës dhe për turist huj. Ka edhe kode tjera që nuk i pash, që nuk janë përfshim shumë rrugë e rrugica tjera edhe në komunën e Deçanit, po edhe në rajonet tjera të Kosovës. Por se nuk po ekziston një kod buxhetor që u përmend më herët për rregullimin, do të thotë mirëmbajtjen e rrugës magjistrale që përshkon në Përgjakov deri Reke Skeq edhe në Junik, që për shkak mos mirëmbajtjes ajo rrugë bë shumë e pakalueshme. Pastaj është edhe një fakt tjetër që në kuadër të investimeve të memorialet kemi edhe disa lokacione që ende nuk janë rregulluar shumë varrezat dëshmorëve,
si në fshatin Sllup Deçanit edhe në Morin Gjakovës, po i veçoj, po ka edhe shumë vende tjera, ku varrezat e dëshmorëve atje janë ende në gjendje të mjerueshme. Si prioritet, i kom marrë këto dhe mund humbim kohë shumë, nëse këto ka shku kohë gjatë, nëse këto nuk rehabilitohen. Buxhetin do ta mbështes dhe jam mirënjohës qeverisë aktuale për hartimin profesional të këtij buxheti dhe dua të specifikoj një gjë për të gjithë ata që po flasin që kjo mënyrë retroaktive për buxhetin e qeverisë së kaluar, dua të them se është e vetmja qeveri dhe është i vetmi fakt se kjo qeveri në cilën është vetëm qeveria e kaluar që nuk ka pas rritje të pagave në asnjë sektor dhe tani me këtë buxhet e kemi. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Ismail Kurteshi dhe le të përgatitet deputetja Besa Gaxheri. Faleminderit kryesuese, përshëndetje për kolegët deputet. Buxheti i Kosovës për vitin 2018 për arsim nuk dallon shumë nga buxheti i vitit 2017, edhe pse me 19 janar të këtij viti ky kuvend me nismën e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje dhe përkrahjen e grupeve parlamentare të PDK-s, LDK-s, AK-s dhe nismës kanë aprovuar rezolutën mbi arsimin në të cilën përveç tjerash në pikën e parë të kësaj rezolute thuhet: arsimi të shpallet interes nacional, ndërsa në funksion të kësaj të rritet buxheti për këtë sektor. Edhe pse rezoluta është aprovuar në fillim të vitit dhe qeveria e kaluar ka pas obligim e filluar me jetësimin e saj, nuk ka bërë asnjë gjë në këtë drejtim. Nëse kjo mund të arsyetohej me faktin se buxheti për vitin 2017 ka qenë miratuar para aprovimit të rezolutës, nuk mund të arsyetohet planifikimi i buxhetit për vitin 2018, i cili nuk është në harmoni me rezolutën, e që nuk mundson avancim të arsimit në Kosovë dhe trajtim të arsimit si prioritet kombëtar. Ministrisë e Arsimit për vitin 2018 janë ndarë gjithsej rreth 55 milion euro, nga të cilat vetëm 21 milion e 571.000 euro janë i dedikohen investimeve kapitale. Me këtë buxhet për arsimin, problemi i arsimit në Kosovë vetëm sa do të thellohet. Me mësim në 3 ndërrime me orë mësimi 30 minuta, klasë me ka 40 nxënës, shkollat pa laboratore, kabinete, nuk mund të flitet për avancim të arsimit dhe as për arsim si prioritet kombëtar. Se si është trajtuar arsimin gjatë ndarjes së buxhetit, po ilustroj me këta shembuj. Në komunën e Gjilanit për planifikim e riplanifikim urbanistik janë da mbi 2.400.000 euro, kurse për pajisje shkollore vetëm 300.000 euro ose 8 fish më pak se planifikimi urban që në këtë komunë ndodh çdo vit për interesa të bizneseve të caktuara dhe jo për qytetarët. Në këtë buxhet të arsimit nuk janë paraqo mjete për përmbushjen e obligimeve që dalin nga nënshkrimi i kontratës kolektive me sindikatat e arsimit që për një vit për pagat jubilare dhe 3 pagat përcjellse, Ministria e Arsimit duhet t'i ndahen 908.000 euro, do të thotë pak mbi 900.000 euro. Në këtë buxhet nuk është nda asnjë euro për mësimdhënësit që kanë punuar gjatë viteve të 90-ta dhe pritet që edhe një ligj gjatë vitit të ardhshëm të aprovohet për këtë kategori të mësimdhënësve, por buxhet për këtë kategori nuk është nda. Mashti nuk ka paraqo mjete as për ndërtimin e një objekti ku do të vendosej Instituti Pedagogjik i Kosovës, i cili po punon në disa kantierë afër pallatit të Shtypit,
dhe pse punëtorët e këtij instituti shumë të rëndësishëm padrejtisht po trajtohen si shërbys civil, edhe pse ata kanë fituar statusin e punëtorëve profesional. Qeveria ka për obligim të angazhohet për jetësimin e rezolutës së Kuvendit për arsim, një gjë e tillë nuk mund të ndodhë me buxhetin e planifikuar. Ne kërkojmë nga qeveria që t'i evidentojë të gjitha shkollat ku mësimi zhvillohet në 3 ndrrime dhe të ndajë mjete për ndërtimin e shkollave të reja me qëllim të eliminimit të këtij problemi, por jo vetëm kaq. Duhet investohet shumë në sigurimin e laboratoreve dhe mjeteve tjera të nevojshme, sidomos për shkollat e mesme profesionale që aktualisht nuk kanë kushte për punë praktike, që për këto shkolla janë të domosdoshme. Edhe sa i përket sektorit të kulturës, për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve janë dhënë mjetet prej rreth 34 milion eurosh që për këto 3 kategori, këto 3 fusha të rëndësishme shoqërore, as parafërsisht nuk janë të mjaftueshme. Me këtë buxhet vështirë është parashihet punë normale qoftë në kulturë, qoftë në përkrajen e aktiviteteve të rinisë, qoftë në plotësimin e kërkesave emergjente në fushën e sportit. Sa i përket komunës së Gjilanit dhe arsimit në këtë komunë, janë ndo 13 milion euro, prej të cilave 11 milion euro shkojnë për të ardhura personale, kurse 1.400.000 euro për mallra dhe shërbime, kurse për investime kapitale në këtë komunë janë do vetëm 600.000 euro, e që vërtet janë jashtëzakonisht pak. Kurse sa i përket kulturës në këtë komunë janë gjithsej 427.000 euro, rreth gjysma atyre shkojnë për paga, 200.000 euro, 160.000 janë për subvencione, dhe është interesant se sa i përket investimeve kapitale në këtë fushë, në fushën e kulturës, nuk është ndo asnjë euro. Në Gjilan 4 shkolla punojnë me 3 ndërrime, me këtë buxhet nuk është para po ndërtimi ndonjë shkollës që ndikon në zvoglimin e ndërrimeve nga 3 sa aktualisht janë në 2 ndërrime. Atje është para po dhe ka filluar ndërtimi i shkollës në Haxhaj, në Livoç të Ulët dhe ndërtimi i shkollës së mesme të muzikës, por këto nuk e zvoglojnë numrin e shkollave të cilat po punojnë aktualisht në 3 ndërrime. Sa i përket autostradës e cila ishte temë edhe gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet lokale, derisa në programin qeverisës kishte vetëm një fjali në lidhje me autostradën, u thuaj përfundimi i procesit administrativ të prokurimit për autostradën Prishtinë, Gjilan dhe Ybardh ka filluar, që është në faqen 31, në buxhetin në projekt ligjin për buxhet, as një fjalë më shumë, madje as nuk ka sqarime si duket kjo tani, apo nuk ka autostradë në vitin që po hym për Prishtinë, Gjilan dhe Ybardh. Kjo është për të diskutuar dhe sigurisht ministri do të jap një sqarim në lidhje me këtë. Sa i përket diasporës, për të cilën për herë në fushata ngritet shumë pluhur, premtohet shumë në buxhetin që po planifikohet për vitin e ardhshëm, parashihet vetëm rritja e numrit të punëtorëve për 16 punëtorë të ri dhe rritja e buxhetit për 400.000 euro, pa specifikuar asgjë se për çka konkretisht do të shfrytëzohen këto mjete
që do t'jenë në dispozicion të Ministrisë së Diasporës. Ju falemnderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputetja Besa Gaxheri, ndërkohë përgatitet deputetja Sala Berisha Shala. Faleminderit, zonja kryesuese, kolegë deputet, zoti minister. Duke u bazuar në ish-qeverisjen e mirë të lidhjes demokratike të Kosovës, zhvillimi ekonomik, rritja ekonomike, rritja e brutoproduktit vendor dhe strukturimi i mirë i buxhetit të Republikës Kosovës ka dhënë rezultate tashmë të prekshme. Ish-qeveria me performancën e saj profesionale të shkëlqyer dhe me qeverisjen me duar të pastra ka arrit që të zëj hapin e rritjes ekonomike globale dhe të kaloj atë. Në bazuar pra si pas azhurnimit të parashikimit ekonomik të Fondit Monetar Ndërkombëtar të vitit të tetorit vitit 2017 thot brutoprodukti vendor në nivel global pritet të rritet nga 3.2% në 2016 në 3.6% dhe në 3.7% në 2017 dhe 2018 duke vazhduar me një mesatare prej 3.8% në periudhën e patmesme 2019-2022. Pra, bazuar në këtë ish-qeveria mori hapa të guximshëm e profesional duke i falur borxh të ndërmarrjeve private deri në vitin 2009 dhe duke hartuar politika fiskale të favorshme për biznesin vendor e që sipas të dhënave të vitit 2017, sipas të dhënave zyrtare nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, aktiviteti ekonomik i matur përmes brutoproduktit vendor ka pasur një rritje reale prej 3.9% në tremujorën e parë të vitit dhe 4.6% në të dytin. Pra flitet për vitin 2017. Kjo përfaqëson një rritje të peshuar prej 4.3% krahasuar me 6 mujorin e njëjtë të vitit paraprak. Po ashtu parashikimi i prillit vitit 2017 parashitën një shtytje të fortë të rritjes përmes investimeve publike të financuar nga klauzola e investimeve dhe mjetet e likuidimit të ndërmarrjeve shoqërore. Përkundër pra mungesës së kësaj shtytje, siç e dimë që patëm zgjedhjet, të dhënat aktuale tregojnë se rritja ka buruar nga zgjerimi i investimeve private dhe eksportit, të mbështetur nga uljet e vazhdueshme e kostos së kreditimit dhe ngritja e komponenteve të bilancit të pagesave që ndikohet nga remitancat, eksportet të shërbimeve dhe investimet e huaja direkte. Bazuar në këtë çka thash më lart, mund të konstatojmë se të hyrat buxhetore për vitin 2018, pa me dyshje se do të ketë rritje, sepse tashmë të hyrat buxhetore në Republikën e Kosovës janë strukturuar dhe duhet me patjetër të vazhdohet në rrugën e njëjtë. Por, a do ndodh kjo me një qeveri çfarë kemi aktualisht? Qeveri e cila çdo hap apo vendim që ka marrë për këta 3 muaj në lidhje me ekonominë dhe buxhetin e vendit, ose janë të dëmshme për vendin, ose janë shkelje ligjore. Siç është shembulli apo rastet konkrete, rasti i faljes borxhit ndaj ambalazhuesve të ujit, shpërndësimi i hades e plot vendime të tjera. Nga projekt buxheti për vitin 2018 parashihet që të jenë 1 miliard e 829 milion euro. Të hyra buxhetore e që krahasuar në vitin 2016-2017, pra buxheti ka pas rritje 8%, ndërsa për vitin 2018 kjo qeveri parasheh rritje vetëm 6%, që fatkeqësisht edhe në këtë aspekt ka rëmje. Në bazë të planifikimit tuaj, ju thoni se do të keni rritje ekonomike mbi 4%, ndërsa në programin e qeverisë ju përmendni një rritje ekonomike mbi 7%. Dhe atëherë lind pyetja, cila është e vërteta? E vërteta është që vërtet me këtë qeveri nuk do të ketë as 4 as 7% rritje, por do të ketë do të bim pra në 4% të rritjes ekonomike. Por kur shiqojmë shpërndarjen apo shpenzimet e buxhetit për vitin 2018, atëherë shohim një çrregullim dhe një ndarje buxhetore të padrejtë, jo profesionale dhe të dëmshme për vendin. Po ndalem shumë shkurt tek shpenzimet. Gjithsej,
shpenzime ju keni parashikuar të keni 2 miliardë 82 milion. Dhe këto janë të dedikuar në shpenzime të rrjedhëse në 1 miliard e 383 milion, që krahasuar me vitin 2017 janë 108 milion më shumë, dhe të shpërndara kuptohet në paga dhe meditje për 17 milion më shumë, që fatkeqësisht ligji apo i qeveria në bazë të ligjit ka planifikuar që në bazë të rritjes ekonomike do të ketë rritje të paga, ndërsa me 17 milion nuk do të mund të realizoni rritjen ekonomike që ka pas ish qeveria. Dhe pastaj mallar dhe shërbime këtu është një shumë prej 39 milion më shumë se vitin 2017, dhe fatkeqësisht këta 39 milion merren nga shpenzimet kapitale që fatkeqësisht të vit. Nga viti 2017 janë minus 39 milion, pra në vitin 2017 kemi pas të planifikuara 726 milion në investime kapitale, ndërsa për këtë vit kjo qeveri ka 39 milion më pak shpenzime kapitale, pra janë 687 milion. Për të mos marrë kohë, ju keni premtu, ose keni pas prioritet të juajin, zhvillimin ekonomik, keni pas arsimin, keni pas shëndetësin, keni pas FSK-n. Dhe unë e shkaras për u them, zhvillimi ekonomik duke e zvoglu investimet kapitale për 39 milion nuk mund të ketë. Duke zvoglu në 20% në arsim tek cilësia, pra nuk mund të ketë arsim të mirëfillt. Ju e dini se në çfarë niveli keni sjell arsimin. Shëndetësia gjithashtu nuk mund të ketë përmirësim kur ju keni largu tërësisht fondin e sigurimit nga skemat buxhetore, e keni lënë vetëm 3 milion në këtë kod buxhetor. Ndërsa për FSK-n, fatkeqësisht që keni trumbetuar që do ta bëni ushtri, nuk parashihet asnjë rritje, dhe jo vetëm për këtë vit, por as për vitet paraprake. Duke pasur parasysh kohën, pra po ndalen disa argumente për ndarjen e padrejtë nëpër komuna. Të gjitha komunat të cilat qeverisen nga Lidhja Demokratike e Kosovës ose nuk kanë fare projekte të reja, ka komunat të cilat edhe janë ndërprer marrëveshjet që kanë qenë ose memorandume që janë lidhë për vitin 2017 me tutje. Ja, për shembull, po i them 2 shembuj, 3 konkret. Unë pash kur fillova me lexu komunat, e radhitur ish komuna e parë e Glogocit, pastaj më njëherë ishte komuna e Fush Kosovës. Dhe vetëm këto i krahasova e pash tek infrastruktura rrugore të ndara për Glogocin janë 2 milion e 835 mijë euro, ndërsa për Fush Kosovën 1 milion e 260 mijë euro. Domethënë kjo thot gjithçka që njëjtë përafërsisht njëjtë është edhe për komunat e Çanit edhe Vitis, pra diskrepanca që është komun e Vitia nga LDK-ja. Dhe një shembull më konkret, po nisa nga komuna e Pejes, ku vërtet për këtë vit në infrastrukturë nuk ka asnjë projekt të ri. Edhe zotni ministër masi qenki këtu do po vjen keq që ministri i infrastrukturës nuk është. Komuna e Pejes ka bërë një kërkesë zyrtare të protokolluar në 13 dhjetë 2017 me tashmë se marr kohë të gjitha projektet që i parashiku këtu, dhe shuma është 3 milionë e gjys. Asnjë projekt nuk është fut në këtë buxhet. Dhe kjo natyrisht është e papranueshme, dhe unë po e them edhe publikisht, kur kam biseduar me ju zoti ministër, të falenderoj që keni pas mirë kuptim, dhe ne do të bëjmë amandamente spaku për shumën të cilën janë parashikuar me memorandum nga ish qeveria dhe janë largu tërësisht ato mjete, edhe që do t'i kthejmë, konsiderojmë bashkë me ju prapë në buxhetin aktual. Dua të ngres vetëm edhe një çështje tek kuvendi i Kosovës. Përveç vretjeve që kam për kushtet e deputetëve, që nuk kanë zyre dhe sot që jemi bas 5-16 viteve pas luftës kuvendit Republikës Kosovës, deputet nuk kanë zyre, nuk kanë kushte, nuk kanë as teknologji për punë. Unë sot dua ta ngris çështjen e buxhetit për grupin jo formal të grave deputete. Ky grup funksionon që nga kurriku i vitit 2005 e deri tani, dhe nuk ka asnjë cent, nuk është ndarë dhe nuk ka as kod buxhetor. I kemi pas arsye të ndryshme, por unë konsideroj se ka ardhur koha që të lojmë anash, nuk ka asnjë arsye që mos ndahen buxhet për këtë grup, ose ky grup duhet të pushojë se funksionuari. Dhe unë po jap një shembull konkret tek buxheti i kuvendit të Kosovës, tek kodi i stafit politik.
Po, stafi i mbështetës politik, që ka një shumë prej 700.000 euro, unë po propozoj me marrë vetëm 100.000 euro për këtij kodi buxhetor dhe ky grup do të funksionojë më së miri, masi që ky grup gjithë kohën ka qenë në funksion të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Unë i falenderoj për vëmendje dhe konsideroj se pas amandamente që do t'i kemi bashk, do ta ndryshojmë buxhetin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë, sipas radhës, unë jap fjalën deputetës Sala Berisha Shala. Urdhëro, zonja deputet. Faleminderit nën kryetari i kuvendit, nderuar kolegë deputet dhe deputete. Qeveria s'ko ka këtu, sigurisht ka dalë me pushu. Unë do të bëj përpjekje që të mos zgjatem shumë për të kursyer kohën, sepse janë në pritje dhe shumë deputet të tjerë. Tani kemi në shqyrtim një projekt ligjit shumë të rëndësishëm, se që është projekt ligji i buxhetit për vitin 2018. Është shumë interesant se çdo herë kur diskutohen projekt ligjet në kuvendin e Kosovës, dikush merr në thu të ndarja buxhetit për drenasin. Unë do t'i thosha edhe qeverisë dhe ministrit financave se sikurse çdo herë tjetër vazhdimisht nuk do të pajtohem me ndarjen e buxhetit bazuar në kritere unike, siç janë numri i banorëve të tjera, sepse një ndarje e tillë nuk garanton çështjet e njëjtë në buxhetin e Republikës Kosovës dhe nuk garanton zhvillim të barabartë për gjithë qytetarët, sepse jo të gjitha komunat, pavarësisht nga numri i banorëve të saj, janë të zhvilluara, disa kanë met në prapambeturi ekonomike, siç është edhe drenasi ose glogovci që ju referu kolegja ime Besa Gaxheri. Ky projekt buxhet konsideroj që është ndërtu në saje të një arsye e jo në saje të dëshirave, por në saje të mundësive. Adreson çështje të rëndësishme, siç kanë të bëjnë me shtylla të rëndësishme, segmente të rëndësishme, siç është zhvillimi ekonomik, arsimi, kultura, sundimi i ligjit e tjera. Mendoj tash nuk mund të iki këtij diskutimi pa e përshëndet edhe futjen e projekteve kapitale që kanë të bëjnë jo vetëm me drenasin, por që do të përfitojnë të gjithë qytetarët e Kosovës, por që ato janë projekte që gjenden në atë vend. Bie fjala siç është stadiumi kombëtar i Kosovës, në cilin do të përfitojnë të gjithë qytetarët e Kosovës, mandej vjen mirë që vazhdon të jetë në projekt rruga Skenderaj-Komoran, e cila ka qenë vetëm në letër dhe nuk është bë asnjë milimetër ndërtimi asoj rruge. Shpresoj që do të dinamizohen punë dhe të kryhet në kohën e duhur. Mandej çështjet që lidhen me kulturën, siç është kalaja e Voçakut, e cila ka filluar në mandatin e kaluar, dhe përshëndes në këtë rast koincidoj që ish ministri i kulturës tani që e drejton këtë sesion shkencor, e ka mbështetë këtë projekt, i cili është projekt që nuk është në përfitim vetëm të qytetarëve të asaj komune, po e bën që lashësia të flet me gjuhën e vet. Siç thash edhe në fillim, nuk do të zgjatem shumë, do ta dorëzoj me shkrim diskutimin tim. Do të jem kujdestare të shoh se sa po zbatohen këto projekte, jo vetëm në komunën prej cilës nga vi, por projektet që lidhen me zhvillimin ekonomik, me çështjet e arsimit, të shëndetësisë, çështjet sociale në tërë Kosovën, në të mirën e qytetarëve të Kosovës. Faleminderit. Ju ftoj me votu paraprakisht, sepse do të përfitojmë të gjithë nga ky buxhet. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti sa është dikush? Ahmet Isufi, ndërkohë përgatitet deputetja Shqipe Pantina. Faleminderit nën kryetare, nderuar koleg deputet. Unë hy shumë në elaborim të përgjithshëm të projekt buxhetit, konsideroj se është një buxhet i cili është bartur edhe më herët, prandaj vijat buxhetore të përcaktuara vetëm duhet të sistemohen, të precizohen, dhe sidomos kërkesat imediate që janë të agjencive të ndryshme dhe të niveleve të përcaktuara
të jenë ato të cilat mundsojnë një ndryshim të gjendjes, qoftë të zhvillimit ekonomik, infrastrukturës, pastaj edhe sferave tjera. Dy elemente të cilat do t'i përmendi janë ajo e arsimit, sepse u përmend edhe rezoluta e cila jep përparësi dhe shtytje arsimit në Kosovë, duke ditur se pa një arsim cilësor ne nuk mund të ecim përpara në zhvillimin shoqëror, dhe kur kam parasysh këtë e shoh se një ndarje cila është bërë për Universitetin Kadrizeka është bërë vetëm në segmente të cilat mund të përmirësojnë infrastrukturën për brenda, por jo për kampusin i cili ka qenë i parashikuar, dhe komuna e Gjilanit ka ndarë 7 hektar për të cilën fillimisht që në 2015 janë parapar 50.000 euro, duke u rritur shuma çdo vit për të pas një kampus vërtet universitar modern, i cili mundson edhe zhvillimin e arsimit cilësor. Njëkohësisht, dua ta përmend edhe një segment tjetër, i cili edhe u theksua edhe në këtë seancë, e që është sporti. Ne kemi pas një takim me zotin Besim Hasani, kryetarin e Komitetit Olimpik, dhe vërtet kur e shikojmë se në çfarë niveli është sporti ynë dhe cilat kanë qenë angazhimet për të pranuar në nivelin ndërkombëtar, është një diskrepancë shumë e madhe. Është pranuar Kosova në UEFA, FIFA, në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, por krahasuar me infrastrukturën dhe veprimet tjera të ngritjes së cilësisë së sportit janë në çdo nivel. Kam shikuar një derbi të futbollit në Gjilan që është luajtur pikërisht dje, e që vërtet është për keqardhje në një infrastrukturë të tillë kur edhe lojtarët nuk e njenin më njëri tjetrin, pikërisht për shkak të mungesës së investimeve në sport. Prandaj është domosdoshme që ashtu siç ka përparuar Kosova në nivele individuale dhe dhënie të sportistëve të dalluar edhe klubeve të mëdha ndërkombëtare, ta bëj Kosovën me klube të cilat vërtet e nderojnë atë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputetja Shqipe Pantina, ndërkohë përgatitet deputetja Mirjeta Kalludra. Faleminderit nën kryetare e kuvendit. Në fakt ministri nuk qenë ka këtu sepse unë më shumë kisha komente por edhe pyetje për ministrin dhe për mënyrën e ndarjes së buxhetit, dhe do të ndalem vetëm në disa ministri, pasi që shumica vërejtjeve që kisha vetë se u thanë prej parapolsve. E para kemi Ministrin për Zhvillim Rajonal, të cilës i janë ndarë 200.000 euro buxhet. Mirë po nuk thuhet se si do të shpenzohen këto 200.000 euro. Në fakt e gjithë shuma shkon për administrat, që nën kupton për të bërë asgjë në fakt. Kjo e justifikon edhe me mirë vrejtjet që u thanë edhe këtu, se kjo ministri është krejtësisht e kotë dhe nuk ka kurfar kuptimi as ekzistenca asaj. Gjatë fushatës për zgjedhje lokale ne kemi ndëgjuar shumë kandidat për kryetar të komunave, të cilët kanë përmendur se në shumë qytete dhe fshatra të Kosovës qytetarët kanë probleme elementare duke filluar me ujë të pishem. Kështu që ndoshta do të ishte më mirë që këto 200.000 euro për Ministrinë e Zhvillimit Rajonal, pra për një ministri koti, si dhe pagat e shuma e ndarë për pagat e zëvendës ministrave, që ashtu janë për punë koti, të shkonin në projekte për ujësjellës apo ndërtimin e ndonjë qerdhe në për komunat të ndryshme. Çështja tjetër është buxheti ndarë për Ministrinë e Administratës Publike. Tek tabela që tregojnë për investimet kapitale tek Ministria e Administratës Publike, një shumë e caktuara këtyre pareve të hollave shkojnë për projekte për ndërtim të shkollave. Tani, une nuk e kam të qartë se pse duhet Ministria e Administratës Publike të merret me ndërtimin e shkollave. E sidomos me ndërtimin e shkollave fillore,
kur kjo çështje është kryesisht kompetencë e komunave. Pra pse komunat nuk merren me ndërtimin e infrastrukturës së arsimit fillor, por një gjë të tillë duhet ta bëjë Ministria e Administratës Publike. Është e mirë që Ministria e Arsimit më pak po merret, edhe pse edhe ajo merret me ndërtimin e shkollave, sepse roli dhe detyra e ministrive është hartimi i politikave e për ndërtimin e infrastrukturës ne kemi një përgjegjësi e cila është një ministri e cila është përgjegjëse për ndërtimin e infrastrukturës. Pra nuk e kam të qartë dhe nuk besoj se edhe qeveria e ka të qartë se pse Ministria e Administratës Publike të merret me ndërtim të shkollave. Po ashtu, tek e njëjta ministri është një shumë e ndarë prej gjysmë milioni euro për reformën e administratës publike. Unë e di që prej se ekziston kjo ministri në vazhdimsi është marrë me reformë të administratës publike dhe në vazhdimsi ka pas të holla të ndara në buxhet për reformë të administratës publike. Dhe po bëhen vitin e ardhshëm bën 10 vite nga pavarësia dhe për 10 vite radhazi, bile edhe më herët, për të paktën këto 10 vitet e fundit, kjo ministri në vazhdimsi është në reform, harton strategji të ndryshme, por në fakt, për çdo vjet, raporti progresit na flet se si administrata është politizuar, është jo profesionale kështu me radhë, dhe as në buxhet nuk thuhet se si do të shpenzohen këto 500.000 euro. A do të përdoren këto për punëtori apo vizita turistike në Shqipëri për të hartuar edhe një strategji tjetër, apo më në fund, qeveria, gjithsesi Ministria e Administratës Publike, e këtu jam shumë skeptike, ka ndonjë plan konkret se si do të bëj reformën e administratës publike. Tek Ministria e Infrastrukturës, dhe ndërtim të rrugëve kryesisht, edhe pse edhe tek shumë ministri tjera, janë një numër i madh i projekteve që barten nga viti 2017 për vitin 2018. Por ajo që nuk shpjegohet këtu është se kjo shumë e bartur, kjo shumë në fakt që përshkruhet në tabel, a është shuma e cila ka qenë caktuar për projekt, apo është shuma e cila ka mbet pa u realizuar. Dhe këtu mendoj se është një hile e madhe, mbas cilës qeveria tenton të i fsheh ose mos zbatimin e projekteve, apo ndonjë dallaver tjetër që fshihet pas tyre. Së fundi, sa i përket ministrive, është Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Unë edhe në buxhetin e vitit kaluar e kam pas vërejtjen se pse Ministria e Pushtetit Lokal, pra Ministria për Administrim të Pushtetit Lokal, mirret me ndërtim të rrugëve, trotuareve, kështu me radhë. Në këtë vit, ato nuk janë paraqitur në buxhet, por edhe me keq. Janë do 3.8 milion euro që thuhet për investime kapitale dhe as edhe një shpjegim i vetëm se si dhe ku do të shpenzohen këto 3.8 milion euro. Pra, për çfarë projekte, për çfarë investime kapitale bën fjalë dhe si do të merret vendimi për shpenzimin dhe cilat projekte do të financohen me këto 3.8 milion euro. Krejt në fund, edhe sa i përket agjencive gjithsesi institucioneve të pavarura. Përderisa buxheti i radio-televizionit Kosovës është diku 11 milion, e radio-televizioni është siç e dim me mal me probleme, me keq menaxhim, keq përdorim të paras publike, një institucion tjetër, i cili është institucion kushtetues, është Komisioni i Pavarur i Mediave, i cili asnjë cent nuk është ndarë për investime kapitale. Ne para afërsisht 2 vite, ndoshta 3 vite, kemi miratuar ligjin për digitalizim. Dhe as vitin e ardhshëm nuk shihet që është ndarë as edhe një cent i vetëm për këtë proces. Pra, a ka ndërmend qeveria të bëj fare procesin e digitalizimit dhe nëse po, për vitin e ardhshëm pse nuk ka planifikuar as edhe një cent të vetëm, apo ne si shtet kemi hequr dorë nga ky proces, i cili është një nga pothuajse proceset të domosdoshme në për cilët duhet kaloj vend y në qoftë se duam të sigurojmë mbulesë cilësore mediale. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputetja Mirjeta Kalludra, ndërkohë përgatitet deputeti Hajdar Beqa.
Faleminderit kryesuese, të nderuar qytetarë, të nderuar kolegë të pranishëm deputet. Sot para nesh kemi për shqyrtim projekt buxhetin për vitin 2018-2020 i dorëzuar në Kuvendin e Republikës Kosovës, ashtu që kërkohet me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjithësive. Të njëjtin e kemi analizuar me shumë kujdes, nga kjo kam arritur të vrej këto çështje që të ngritin në vijim. Bazuar në projekcionet të dhëna në tabelën e parë të ligjit të buxhetit, ku niveli i shpenzimeve të projektuara për vitin 2018 është në 2 miliard e 82 milion euro. Prej tyre 1 miliard e 383 milion euro janë në shpenzime rrjedhëse, ndërsa 687 milion euro në shpenzime kapitale. Vetëm kategoria e shpenzime për paga dhe meditje do të rritet për 25 milion euro, ndërsa kategoria e subvencioneve do të rritet për 30 milion euro. Ndërsa rritjet e tjera ka pësuar edhe kategoria mallrave dhe shërbimeve, si edhe ajo e shpenzimeve komunale. Nëse marrim për bazë këtë rritje vetëm në këto dy kategori ekonomike, paga dhe meditje, si dhe kategorinë e subvencioneve ku shuma rritjes do të jetë për 55 milion euro. Kjo është si rezultat se kemi një qeveri me numër të madh të ministrave, pashtu me numër të madh të zëvendës kryeministrave dhe numri i zëvendës ministrave ku numri aktual ka të kaluar mbi 70 zëvendës ministra. Numri gjithnjë në rritje i zëvendës ministrave, si dhe numri i madh i përfituesve në skemat përfituese të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies sociale, le të kuptohet se në Kosovë edhe për një periudhë kohore buxhetin do ta kemi buxhet social. Do të kemi buxhet social si rezultat apo mungesë një strategjie për zhvillim të mirëfillt ekonomik. Si rezultat apo mungesë e planifikimit për nxitjen dhe promovimin apo mbështetjen e hapjes së vendeve të reja të punës për dy kategoritë, të cilat janë meset të nevojshme, mbështetjen e të rinjeve dhe grave. Po ashtu është shqetësuese se si nga qeveria e Kosovës parashihet të shpenzon 7.2 milion euro për vetura luksoze, edhe përkundër që institucionet posedojnë një numër të madh veturave zyrtare për kryerjen e detyrave dhe përgjegjësive. Në këtë rast, jo vetëm që kemi një numër shumë të madh të veturave zyrtare, por kemi edhe keqpërdorim në përdorimin e tyre. Veturat zyrtare përdoren për shërbime private, jashtë orarit zyrtar, vizita private jashtë vendit, si dhe pushime verore jashtë vendit. Është pa kuptim se si institucionet e Kosovës kanë ndarë një buxhet prej me shumë se 7.2 milion eurosh për të marrë me qira 358 vetura, të cilat do t'i shfrytëzojnë për 66 muajt e ardhshëm. Kurse institucionet publike shëndetësore në Kosovë i kanë në dispozicion rreth 90 autoambulanca, në mungesë të cilave shpesh rrezikohet edhe jeta pacientëve, ku disa qendra kryesore të mjekësisë familjare kanë vetëm nga një autoambulancë dhe kur kërkohet të intervenohet në 2 raste të njëhershme, atëherë rrezikohet edhe jeta qytetarëve, derisa institucionet e vendit vlerësohet se i kanë në dispozicion mira vetura për shërbyesit civil. Pashtu, në këtë rast, qeveria respektivisht Ministria e Financave dhe Ministria e Shëndetësisë duhet i kenë parasysh edhe disa ligje të tjera të cilat janë miratuar në mandatin e kaluar në Kovend dhe të cilat do të kenë implikime financiare. Nuk janë parashtruar në projektime këto. E kam fjalën për shërbimin mjekësor emergjent, ligj i cili parashet të bëjë një reformë në shërbimin emergjent dhe të ketë një organizim të ri dhe ofrim të shërbime më të mira dhe më afër qytetarit. Unë konsideroj se patjetër duhet të parashihet buxhet për vitin 2018, që të fillojë kjo reformë dhe shërbimet emergjente të funksionalizohen sa më parë, reformë e cila është e domosdoshme. Vlen të theksohet se përkundër rritjes së kufirit të shpenzimeve nuk kemi rritje premtuese të hyrave të buxhetit në një bazë të qëndrueshme. Pjesa dërmuese të hyrave është nga importi. Bilanci i hyrave të dalëm nga eksporti dhe importi është 2.5 miliard euro. Shqetësuese mbetet fakti se Kosova ka rritje të buxhetit publik në shumën prej 850 milion euro. Tek ndarja e buxhetit për ministrit, ndryshime nuk do të ketë shumë të mëdha në Ministrinë e Shëndetësisë. Nëse analizojmë projekt buxhetin për shëndetësi,
Shëndetësia është edhe pse reklamuar si prioritet, ku ka një rritje të buxhetit, mirë po nuk është e mjaftueshme, sepse problemet në shëndetësi janë jashtëzakonisht të mëdha dhe qytetarët janë ata që po psojnë në shërbime jo të mira, mungesë të barnave, si dhe pritje të gjata në marrjen në shërbimeve të caktuara. Investimet në shëndetin publik dhe shërbimet primare shëndetësore si bazë e mirë e parandalimit të sëmundjeve investohen shumë pak. Shërbimi primar shëndetësor është në gjendje jashtëzakonisht të keqe, pasi që është lënë në mëshirën e komunave, kurse nuk përkrahen me buxhet mjaftueshëm për përmirësimin e këtyre shërbimeve. Sistemi i informimit shëndetësor nuk është buxhetuar mjaftueshëm për përmbylljen e këtij kapitulli dhe fillimin sa më parë të sigurimeve shëndetësore. Për një sektor të rëndësishëm të shëndetësisë, siç është edhe inspektorati shëndetësor që monitoron dhe kontrollon me mira institucionet shëndetësore, nuk përkrahen me buxhet dhe staf të mjaftueshëm, dhe as për së afri nuk i plotësojnë nevojat për funksionalizimin e këtij institucioni. Buxheti që ndahet për pacient që shërohen jashtë vendit është jashtëzakonisht i vogël. Në këtë rast duhet të mendohet me urgjencë që për këto shërbime të funksionalizohen në vend. Pra këto shërbime të ofrohen brenda vendit, ku do të jetë një kosto më i lirë dhe do të marrin këto shërbime një numër më i madh i qytetarëve. Tek sektori i shëndetësisë do të kemi një rritje të numrit punëtorëve. Në këtë rast konsideroj se duhet i mbështesim me kuadra profesional spitalet regjionale dhe jo të stërngarkohet QKK-ja, kurse spitalet regjionale të mbesin pa kuadrë të nevojshëm, ku rrezikohen të mbyllen edhe disa shërbime në mungesë të kuadrave të cilet po pensionohen. Tek Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, nëse shikojmë buxhetin për arsim, ky buxhet nuk ka investime të mjaftueshme, sidomos në atë që është prioritet strategjik i arsimit, në ngritjen e cilësisë në arsim. Me këtë buxhet të planifikuar nuk do të ketë rritje të cilësisë në arsim dhe përmirësimin e rezultateve shgënjyese të dalura nga PISA. Investimi në infrastrukturën fizike është i domosdoshëm, por ajo që Kosovës i duhet urgjentisht është edhe investimi në cilësinë e edukimit, të cilin e marrin fëmijët dhe të rinjët tonë. Tek Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, po ashtu, mendoj se duhet kemi buxhet më të madh, ku në këtë rast kemi prioritet për krajën e implementimit të masave aktive të tregut të punës, kur përmes të cilat do të kemi një nxitje dhe përkrahje direkte për hapjen e vendeve të reja të punës, si dhe përkrahjen e të rinjeve dhe femrave në punësim dhe vetë punësim. Fuqizimin e inspektoratit të punës, rritjen e numrit të inspektorëve, si dhe njëherët edhe rritjen e mbikëqyrjes së inspektoriatit në luftimin e ekonomisë jo formale dhe mbrojtjen e punëtorëve. Tek ndarja e buxhetit nëpër komuna, unë do të ndalem pak më konkretisht në komunën e Klinës. Komunën e Klinës janë ndarë buxhet në vlerë për 9.694.954 euro. Po ashtu kemi edhe disa projekte kapitale që mbështeten nga Ministria apo Qeveria dhe disa projekte të caktuara, të cilat vlerësojmë se nuk janë të mjaftueshme për zhvillimin ekonomik edhe përmirësimin e mirëqenies së jetës së qytetarëve të komunës së Klinës. Nëse analizojmë me vëmendje, shumica e projekteve të komunës së Klinës janë të planifikuara që të fillojnë apo të realizohen në vitin 2019 dhe 2020, kurse kemi vetëm disa projekte që do të zbatohen gjatë vitit 2018. Do t'i veçoj disa projekte të cilat konsiderojmë si janë të domosdoshme, të planifikohen dhe buxhetohen për vitin 2018, e të cilat do të ndikojnë direkt si në zhvillimin ekonomik, në ngritjen e mirëqenies së qytetarëve dhe në punësim. Është ndërtimi i implantit për trajtimin e ujrave të zeza në komunën e Klinës. Është një projekt apo investim i domosdoshëm të bëhet në këtë komunë. Një gjendje shumë shqetësuese është me ujrat e zeza dhe me ndotjen e lumit Klina dhe Lumbardhi. Të gjitha kanalizimet fekale dhe atmosferike në komunën e Klinës derdhen në shtratin e Lumbardhit dhe lumin Klina. Shtrati këtyre lumenjeve shfrytëzohet edhe për hedhjen e mbeturinave të ndryshme. Shtretërit e këtyre lumenjeve nuk janë të mirëmbajtur. Në projekt buxhetin e komunës së Klinës, në kodin e programit 6346660, 1832364 dhe kodin e projektit 47243, është planifiku tek në vitin 2020 projekt ndërtimi sistemit për trajtimin e ujrave të zeza. Ne konsiderojmë se gjendja është shqetësuese dhe në projekt i tillë
është i domosdoshëm të planifikohet qysh në vitin 2018, qoftë përmes ndarjes së buxhetit për komunën e Klinës apo përmes ndarjes së buxhetit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Hajdar Beqa dhe le të përgatitet deputetja Emilia Rexhepi. Faleminderit në kryetare Kuvendit, i nderuar ministër, të nderuar kolegë deputet. Sot jem duke shërtuar dhe diskutuar për ligjin për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2018. Është një ligj me rëndësi të veçantë. Konsideroj se të gjithë komunitetet dhe gjithë qytetarët e Republikës Kosovës janë duke e përcjellur dhe pritur që ky buxhet të kalojë në Kuvendin e Republikës Kosovës, sepse ndryshon do të thotë është në interes të zhvillimit ekonomik të vendit, në interes të krijimit të vendit të punës dhe të integrimit të vendit. Ky buxhet do të të bëri një prezantim shumë të mirë edhe ministri Hamza, se buxheti për vitin 2018 është i plotson të gjitha kushtet ligjore për miratim në parim. Ky buxhet është i shpërndar relativisht mirë në gjithë territorin e Republikës Kosovës, në gjitha komunat e Kosovës. Kemi rritje, do të thotë kemi rritje në subvencione, kemi rritje në bujqësi, kulturë, rini, sport, edhe pse të sporti konsideroj që ndoshta duhet shiqohet mundësia se kemi shumë klube në gati gjitha komunat, apo edhe sportistë që po prezantojnë në garat ndryshme Kosovën, Republikën e Kosovës edhe jashtë vendit, ku po marrin atje shumë edhe vendet në para po nivel të sportit që prezantojnë, po nuk po ka mundësi buxhetore komunat për kacet i përkrajnë, shiqohet një mundësi ndoshta edhe ka Ministria Kulturës që edhe ata sportistë përkrahen, se po janë për momentin ndoshta janë ambasador shumë të mirë të Republikës Kosovës. Kemi rritje do të thotë edhe në këtë rast në arsim, në shëndetësi, në barna esenciale të buxhetit, është për të përshëndetur edhe buxheti për specializantët edhe për specialistët e ri, që është u kon mediate që edhe kërkesa tyre të mbështetet, në infrastrukturën përgjithësi do të thotë kemi një rritje që vlen theksohet, kemi një rritje krahase edhe rritjes ekonomike të pagave në nivel vendit për gjithë shërbys në Republikën e Kosovës. Kemi edhe një rritje për kategoritë të dalura nga lufta, që mendoj që janë kategoritë që kanë merituar më shumëti, dhe edhe për sistemin e drejtësisë, u tha dhe nga ministri i zotit Abilar Tahiri, që kemi një rritje në sistemin e drejtësisë. Ne e dim që për një sundim të ligjit mirëfillt dhe luftimin e korrupsionit, i cili është më shumë se mediat për të luftuar nga korrupsioni do të nga institucionet e vendit dhe të menaxhohet sa më mirë paraja publike dhe tjetë qytetarët janë të interesuar që njerëz atyre tjetë sa më transparente kur menaxhohet. Është mirë që kemi rritje edhe tek Këshilli Prokurorial edhe Këshilli Gjyqësor, që ata të mbështeten edhe me staf aty edhe mbështetës edhe me staf profesional, që të kemi një efikasitet më të mirë të funksionalizimit të sistemit drejtësisë, po të njëjtën kohë edhe të reformës ligjore, cila është prezantuar një pako reformës ligjore nga Ministri i Drejtësisë. Që u tha dhe nga kolegët, unë ndoshta kjo po tep me kuptu këtu në parlament që Kosova ka nevojë për reformë zgjedhore, se gjithë deputet po nalim nga regionet apo komunat nga povim, edhe pse ne jemi të votuar në tërë Republikën e Kosovës. Unë do të ndalemi pak edhe në komunën nga cila vijon, nga komuna e Gjakovës. Realisht për dallim nga viti paraprak ka projekte ma shumë, edhe nivel që janë parapan edhe nga niveli lokal edhe nga niveli qendror, janë përfshim edhe në qytet duke u nis nga lumi Krena, edhe hyrjet të daljet qytetit. Është një buxhet ndoshta jo i mjaftueshëm që është i parapam, e deri të mund të them të gati secili fshat edhe në gjitha regionet e komunës Gjakovës ka projekte të cilat duhet për t'i përshëndetur që janë mbështetur edhe nga niveli qendror. Unë do t'i them edhe dy projektet niveli strategjik, duke pas edhe informatën që në Ministria e Infrastrukturës, sidomos projektet që janë nga Bershi, në bazë informatave që i kemi janë dikun
që janë rreth 10 milion euro që teprojnë buxhet nga disa projekte dhe kisha kërkuar nga Ministri i Financave apo Ministri i Infrastrukturës që të paktën me rishikim që quhet mundësia e rrugës që është me rëndësi të veçantë për zhvillim ekonomik që lidh Gjakovën me Prizrenin, ku lidhet edhe komuna Rahovecit, lidhet që i bjen të lidhet ajo pjesë e Kosovës me rrugën e kombit që lidhet edhe me Tiranën edhe me Prishtinën që kish ndiku direkt në zhvillimin ekonomik dhe me krijimin e vendeve të punës. Njëjtën kohë kisha kërku këto dy projekte që po i them, po i potencojnë projekte që janë strategjike dhe munden me gjetë forma që kem pas praktika dhe në kalume në regionet caktume. Rruga Gjakov-Jonik është një rrugë që është bërë dikun fund viteve 80 dhe është një rrugë shumë e vjetrume. Edhe aty kemi shumë në çdo tretin fshat ka shkolla që fëmijët shkojnë në shkollë, as nuk kanë trotuare dhe edhe këtë rrugë kisha kërku nga Ministri Transportit Infrastrukturës, bashkëpunim me Ministrin e Financave të gjojnë mundësinë që të shiqojnë me rindërtu këtë rrugë, sepse ka nevojë me kapacitete të reja dhe me nevoja të kohës ndërtohet kjo rrugë. Kurse nuk do të ndalemi në shumë projekte që u thanë edhe nga parafalësit, do të thotë që janë për të mbështetur dhe për të përshëndetur edhe ato kërkesat që janë prafërsisht njëjta, se kërkesat e qytetarëve të Republikës Kosovës janë të njëjta. Kemi edhe rrugën që realisht është diskutu gati çdo vit në buxhet, që tha dhe deputetja Haxhiu, rruga që e lidhe komunën e Gjakovës me komunën e Jonikut përmes fshatrave Smolic, Stubull, Bërja, Nivokaz edhe Jonik. Komuna e Jonikut i ka ndo në këtë rast janë projekt buxhet 231.000 euro për ta lidhur derin e Nivokaz të vjen rruga. Atër i bjen që ajo rruga është dikun 7 kilometra krejt, i bjen dikun që prafërsisht është gjysa rrugës e kryne, andoje kisha kërku nga Ministri për në këtë rast infrastrukturës dhe Ministri Financave të shiqojnë mundësin e buxhetore se 231.000 euro që e ndarë për këtë rrugë, të shtohen edhe 250.000 euro që të përfundon kjo rrugë dhe të lidh komunën e Gjakovës, duke pas parasysh që ajo rrugë përveç që i lehtëson jetën e qytetarëve në ato regione, e ka edhe një historik të veçantë në luftën e fundit, sepse ka ndiku direkt në furnizimin e logjistikës për ushtrinë shtrymtare të Kosovës dhe për banorët e atyre fshatrave. Kemi edhe një rrugë që kisha potencu dhe mendoj që mundet më përfshin këtë buxhet, e cila ka qenë edhe në buxhetin e vitit 2017, ka qenë një rrugë që lidh atje, i lidh dy fshatra që lidh fshatin Mollish me fshatin Potok, ka qenë problemi projektuesit, ka met një pjesë e vogël e rrugës pa u lidh asfalti dhe është e pa kuptim, ndoshta edhe jo ligjore që në mes ndahet mes rrugë mos ka asfalt dhe të vazhdon pjesë tjetër asfalti. Janë ndonë 50.000 euro, kanë qenë ndonë edhe për këtë vit, po ka qenë pa ndoshta jo aftësie Ministrisë Infrastrukturës për të realizuar një mini projekt. Kisha kërku që këti 50.000 euro të shiqohet mundësia të shtohen edhe dikon edhe 150.000 euro në bazë e paramasave që i kanë atje projektues, që të lidhet fshati Molliç me shkollën e Molliçit dhe të lidhet fshati Butush me shkollën e Molliçit, sepse janë dy fshatrat një regionit që kanë dhonë për Kosovën dhe rrezikohet jeta e fëmijëve që vinë në shkollë, sepse vinë ajo rrugë është buz malit dhe është rrezikshme se edhe rrshet dhe vërshasin gurt dhe konsideroj që nuk ka ndonjë vlerë pa përballueshëm nga buxheti Republikës Kosovës që të financohet për këtë vit. Ne kemi edhe një çështje që u bë gati historike për atë region, flitet për ujë të pijes për 28 fshatra të regionit të Rekskeqe, kanë qenë 24 fshatra, është zgjeru projekti që përfshin tash edhe pjesën ka Gus, ka Nëna dhe ato pjesë deve dhe pjesë më të larta që janë të komunës dhe bën 28 fshatra. Ne dim që projekti ka fillu në vitin 2009, ku i në parapone për projekt 1.655.900 euro, e 980 euro, janë realizu nga mundësi që i kanë pas komunat
ose pushtetet lokale atje ko pas kohë dikon rreth 700.000 euro ka mbetur për të investuar rreth 900.000 euro. Ne dim që është një projekti që është financuar nga zyra zvistrane dhe CDI-a për rrjetin e atyre fshatra, për rrjetin e ujit pjesë rrjetin horizontal, kurse pjesa vertikale o konë përgjithësi e komunë, sepse dhe komuna e ka shpallë procedurat e prokurimit dhe kisha kërku që Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Emilia Rexhepi, ndërkohë përgatitet deputeti Libona Liu. Poštovani ministri, Të nderuar ministër, të nderuar qytetarë. Projekt ligji për buxhetin e Republikës së Kosovës për 2018 duhet të përkrahet me akcentin pozitiv në reformat gjithëpërfshirëse në sistemin e arsimit dhe të shëndetësisë që janë jashtëzakonisht të nevojshme për qytetarët tanë. Pra është vlerë ose mungesë e madhe në shtetin në zhvillim me pasoja të mëdha. Shteti nëse dëshiron të zhvillohet dhe të përcjell vendet demokratike, ai duhet të ndërtoj kapacitetet e veta me resurset adekuate profesionale njerëzore dhe me përmirësimin e ekzistuesve. Si përfaqësues e komunitetit bosnjak në këtë kuvend, përgjegjësia ime dhe që ti përkrahte të gjitha kërkesat e bosnjakëve në nivelin lokal dhe mendoj në radhë parë nga përpen dhe Prizren dhe që kanë hyrë në projekt buxhetin e vitit 2018, pra është fjala për kontinuitetin nga viti 2009 dhe është ndërtimi i rrugëve, shkollave, ambulanteve, terreneve sportive dhe sallave të ndryshme kulture, por edhe ndërtimi i qendrës kulturore bosnjake në Prizren dhe në Pej që së shpejti do të realizohet. Prioriteti ynë dhe fokusi si komunitet bosnjak është problematikë e madhe, rruga regionale Prizren-Reçan dhe ne këtu kërkojmë edhe përkrahen nga organizatat ndërkombëtare për ndërtimin e kësaj rruge. Gjithashtu dëshiroj të flas edhe për strategjinë e zhvillimit nga qeveria jonë, edhe unë përkraj premierin, sepse ne deputetët nga komunitetet kemi obligim moral që të përkrajmë, pasi që asnjëherë deri më tash nuk kemi pas numër kaq të madh njerëzve tanë në organet ekzekutive dhe gjithherë pra kërkojmë dhe lutemi që të respektohet ligji dhe kushtetuta e Kosovës për komunitetet me fokus të veçantë për resurset të ndryshme në ministri që drejtpërdrejt ndikon në jetën e qytetarëve të zakonshëm. Flasim për Ministrinë e Bujqësisë që ka buxhet më të madh këtë vit, ku publikisht kërkoj përkrahje më të madhe për bujqit bosnjak në të gjitha komunat ku ata jetojnë, duke filluar nga Leposavisi deri te Prizreni. Ministria për kthim duhet të ndaj buxhetin në mënyrë të denjë për të gjitha komunitetet pa kurrfarë diskriminimi, por nuk kam qenë për ndarje të kodit të veçantë, sepse ashtu ndahemi sipas bazës nacionale, por nëse kjo bëhet, atëherë duhet çdo ministri të ndaj kodet të veçanta që edhe mendoj që është gabuar. Duke pas parasysh se Ministri i Financave është aktualisht këtu, dëshiroj ta informoj se disa deputet do të japim një amandament në ligjin për buxhetin që ka të bëjë me rritjen e mjeteve financë për zyrën për komunitetet të zyra e kryeministrit, pasi që mendojmë që vetëm këtu ne shohim hapësirë për kërkesën e nevojave tona, për organizatat jo qeveritare, për shoqatat kulturore, për mediat e komunitetet dhe kështu me radhë. Nevojat tona, zoti ministër, janë mjaft të mëdha, dërsa fondi i zyrës është i vogël dhe pra ne me shkrim do t'i drejtohemi Komisionit Parlamentar për Buxhet dhe Financa dhe kërkojmë përkrahjen e tyre. Sa i përket Ministrisë për Punë dhe Çështje Sociale, gjithashtu kërkoj që pjesë e aktiviteteve të planifikuara nga kjo ministri të shkoj për ndërtimin e shtëpive për familjet e varfora në
fshatra më të varfra në zhupën e Prizrenit, dhe unë do t'jap emrat në ministri dhe komisioni le të konstatoj se në çfarë kushtesh dhe në çfarë gjendje aktuale ndodhen ata qytetarë. Në thelb e përkrahi buxhetin për vitin 2018, që është në interes të gjithë qytetarëve dhe me amandamentet që do t'i dërgoj Komisionit për Buxhet dhe Financa deri në leximin e dytë. Aliu, ndërkohë përgatitet deputetja Vjosa Osmani. Faleminderit. I nderuar ministër, po të rasin me shiku këtë projekt buxhet dhe të pjesa fjalimit tem lidhë vetëm në pak pika, me qenë se pajtohem me parafolësit, sidomos nga grupi parlamentari i Lëvizjeve të Vendosje, të çështjet e investimeve kapitale në infrastrukturë, sërish edhe në këtë projekt buxhet. Sikur në buxhetet e vitit kalum, mund vrejmë që Komuna Prishtinës është lënë anash, pothuajse çdo herë deri tash. Desha vetëm përkujtoj që është një projekt i qeverisë për Komunën e Prishtinës i bom i hartum në vitin 2009 për unazën e Prishtinës. Dhe kjo unazë e Prishtinës që prej atëherë nuk ka filluar ende më ndërtu. Për më ndërtu kjo unazë kërkohen vite dhe buxhet jo pak, që Komuna e Prishtinës me buxhetin e vet nuk ja del dot për me realizu. Sa ma parë që të futet në buxhet kjo unazë, qaq ma shpejt dhe qaq ma let, do të kemi lehtësinë edhe në qarkullim në Komunën e Prishtinës, e kjo do të ndihmon të gjithë qytetarët që vinë në Prishtinë. Sidomos, do të mund të filloni me segmentin nga rruga Prishtinë-Shkup, te pjesa e kthesës për Gjilan, në drejtim të Pallatit Drejtësisë, dhe desha të përkujtoj që në këtë pjesë, në këtë lokacion, ka jashtëzakonisht shumë toka që janë në pronësi të qeverisë dhe ku me plan të Prishtinës Re qendër, aty parashihen të ndërtohen ndërtesat të institucioneve të Republikës Kosovës. Duhet t'ju përkujtoj që për gjatë këtyre viteve, në Komunën e Prishtinës ka pas jashtëzakonisht shumë kërkesa për ndërtime nga ana e ministrive dhe institucioneve të ndryshme qendrore të Kosovës që kërkojnë të ndërtojnë objekte në qendër të Prishtinës. Në qendër të Prishtinës nuk ka lokacione. Ata kërkojnë mbi ndërtime, kërkojnë t'i fusin ndërtesat e veta afër ndërtesave tjera, që është e pamundur të realizohen këto ndërtime. Në anën tjetër e kemi hapësirat e lira dhe do të ishte jashtëzakonisht mirë që të planifikohej qysh tash dhe të futej në projekt buxhet fillimi i ndërtimit të qarkut të unazës së Prishtinës nga pjesa e rrugës Prishtinë-Shkup në drejtim të Pallatit të Drejtësisë. Pastaj, në vite tjera dhe mbase do të mund të vazhdojë. Duhet përkujtoj po ashtu që në vend se të bëhet ky projekt, në vend se të realizohet ky projekt cili është gati dhe ka hartu vetë qeveria në vitin 2009, Ministria e Infrastrukturës është të bëjë investime në zgjerimin e rrugës në Vetërnik. Dhe tash po e shoh që edhe në këtë projekt buxhet parashihet të vazhdonin investime në atë zgjerim të asaj rruge. Unë kom prit që në këtë seancë të kemi pyetje, se unë kam bërë pyetje parlamentare ministrës së planifikimit hapësinor dhe në lidhje pikërisht lidhje me këtë rrugë, sepse unë mendoj se është rrugë pa leje, ndërtuar pa leje ndërtimi. Nuk është marrë nga Ministria e Infrastrukturës leje ndërtimi në Ministrinë e Planifikimit, pikërisht për faktin kur e di që kjo rrugë në një të ardhme shumë të shkurtër duhet të rënohet. Pra, ju në vend se të parashini këtu buxhet për zgjerimin e kësaj rruge, ju do duhet parashini buxhet për rënimin e një pjesë të kësaj rruge, sepse gabimisht është bë ky investim. Për shkak të fushatave, është tepër gabim, sepse është rruga A, e cila i ka 4 shirita dhe i ka 32 metra gjerësi që planifikohet të kalon nga lagja e spitalit në pjesën e lagjës Kalabrizë dhe duhet të kaloj nën këtë rrugë që është të ndërtu momentalisht. Pra ne jemi të bëjmë investim. Ne jemi të bëjmë investime dhe jemi të ndërtu që tash në Vetërnik e në një të ardhme të lartë të afërt, kjo rrugë, ky investim bashkë duhet më rënu. Duhet ndërpritet ky investim. Ndërpritet dhe planifikohet më njerë, mirët leje në Ministrinë e Planifikimit, shikohet me inspekcion, e kështu me radhë mos lejohet matutje të
të bëhet investim, po të fillon të ndërtohet ura, sepse nënte do të kaloj arteria kryesore e Prishtinës, që do të jetë rruga A, e cila në fakt edhe në fushatën që e patëm ka qenë edhe premtimi i të gjitha subjekteve politike, edhe pse në fakt është i pamundsuar si projekt pikërisht për shkak të realizimit të zgjerimit të kësaj rruge në Vetërnik. Po ashtu desha ta ngrisë një çështje tjetër. Ne sapo na ka ardhur projekt ligji për ndërtesat e ndërtume pa leje. Pra, projekt ligji për legalizim. Kjo është projekt ligji dytë që vihet tek ne për legalizim, sepse i pari ka skadu, pjesërisht i suksesshëm, për sa i përket legalizimit të ndërtimeve ka qenë totalisht i pasuksesshëm, dhe mund të rrezikoj që edhe ky projekt ligj që po vihet tash mund të jetë i pasuksesshëm pikërisht për faktin se në këtë projekt ligj që do të trajtojmë tash, taksat që kërkohen nga qytetarë për legalizim të ndërtesave janë jashtëzakonisht ulta, bogati mos them që fare nuk ka. Dhe nëse nuk do të kemi taksë që do të mirën nga qytetarët, si do të financohet legalizimi këtyre ndërtesave. Prandaj është e domosdoshme që të kemi sukses të legalizimit, duhet që në këtë projekt buxhet të parashohim buxhet për komunat për të ndihmu procesin e legalizimit, që është një ndër proceset më të mëdha edhe më të rëndësishme që do ta kemi na në fushën e planifikimit hapësinor. Nuk do të ketë planifikim të mirëfillt pa pas legalizim të suksesshëm. Këtu unë jam i bindur që të gjitha grupet parlamentare do të jenë për ligjin e legalizimit. Po këtë do të jenë për ligjin e legalizimit nëse nuk do të kemi financa dhe buxhet për të ndihmu komunat për me realizu këtë projekt. Prandaj duhet jashtëzakonisht me urgjencë shikohet edhe çështja e buxhetit të ndarë në ndihmë të legalizimit për komunat anë e kënd Kosovës, dhe për këtë punë do të mund të konsultoheni bashkë me Ministrinë e Planifikimit, ku edhe komunat vetë kanë dhënë një kontribut gjatë kohës së hartimit të këtij projekt ligji. Pra, këto janë çështjet që unë desha të ngris, e besoj që do t'i merrni parasysh dhe gjatë kohës sa do trajtohet ky projekt ligj, unë do të përpiqem që përpos që t'jap kontributin të bëj edhe amandamentet e nevojshme për ndryshim të këtij projekt ligjit gjatë kohës sa do të trajtojmë ne. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputetja Vjosa Osmani, ndërkohë përgatitet deputeti Abdul Salihu. Faleminderit, zonja kryesuese. Do të provoj që të flas shkurt, edhe pse me gjas mund të përsëris disa prej çështjeve që kanë ngritur shumë prej kolegëve deputet. Mirë po gjithnjë duke shpresuar që sa më shumë të përsërisim vërejtjet caktuara, ato edhe mund të merren parasysh. E para që dua të them është që çdo qeveri, përfshi edhe këtë, duhet të largohet nga mentaliteti provincial në momentin kur dohet buxheti. Pra mos lejohet logjika që e kemi dëgjuar nga deputet të caktuar që nëse kandidatët e partisë sonë nuk fituan në këtë komunë, atëherë ne nuk do të investojmë në projekte. Sepse pikrisht logjika e tillë pastaj mund të rikthehet si bumerang dhe t'i dëmtoj pikrisht ata që tregojnë që investimet bëhen për hir të partisë e jo për hir të komunës apo për hir të shtetit në përgjithësi. Çështja e dytë ka të bëjë me mos përputhjen në mes të prioriteteve qeveritare, pra ato që i shohim me shkrim, apo që janë deklaruar gjatë fushatës elektorale, me ato që sot i shohim si prioritete buxhetore. Ne kemi dëgjuar shumë për rritjen ekonomike, e cila siç u tha edhe nga kolegët përkundër asaj që njëherë është premtuar 8, pastaj 7 dhe pastaj tjera përqindje, megjithatë sot u konfirmua këtu që do të jetë vetëm 4.6, që tregon që me një trend të tillë do të duhen 10 vite, do të duhen dekada të tëra për të arritur mesataren e shteteve të tjera në bashkimin, po mendoj shteteve të tjera në Evropë. Çështja tjetër ka të bëjë me rritjen e pagave, sepse është çështje për cilën është trumbetuar nga dita e parë e qeverisë. Përkundër faktit që kemi dëgjuar për një rritje prej 30%, buxheti nuk e reflekton këtë, e reflekton vetëm një rritje fakt 10 fish më pak. Megjithatë, përkundër shifrave që po përmendëm, për mua brenga kryesore mbetet mungesa e fokusit në arsim dhe në shëndetësi. Mund të thuhet që ky fokus ka munguar për gjatë viteve, megjithatë, në fakt për herë të parë ne po vrejmë një ulje prej 40% të buxhetit në arsim në fushën e zhvillimit të mësimdhënësve dhe të kurikulave.
Kjo është tepër shqetësuese, në veçanti për shkak të rezultatit tepër të keq që Kosova ka në PISA, rezultat që fatkeqësisht edhe mund të përsëritet edhe në të ardhmen, dhe përderisa shtetet të tjera që janë zhvilluar ekonomikisht kanë dëshmuar se pa zhvillimin e arsimit, pa ngritjen e cilësisë në arsim, është i pamundur edhe zhvillimi ekonomik, tek ne fatkeqësisht ende nuk po mbretëron një logjik e tillë dhe po shkohet vetëm me logjikën e asfaltit e jo me logjikën e ndërtimit të kapaciteteve nëpërmjet arsimit cilësor, që do të mund pastaj ta ndërtonin e ta zhvillonin këtë shtet edhe ekonomikisht. Pra vetëm 3.9% të GDP-s shpenzohet në arsim, që është më e ulë se në çdo vend tjetër të rajonit, dhe po ashtu sa i përket ndërtimit të shkollave, besoj që shumë rajone, shumë fshatra, shumë lagje të qyteteve duhet ta kemë parasysh që për shumë prej tyre është parapar 4 vite për ndërtimin e një shkolle, dhe kjo është tepër shqetësuese për ata nxënësa që akoma mësojnë në situata tepër të rënda, shumë shpesh edhe duke ju pik shiu apo tash edhe bora gjatë dimrit dhe pa kushtet elementare për mësim. Me qenë se jam të arsimi, unë shpresoj që Ministri i Financave mund të sqaroj tek kategoria e pensioneve kontributdhënësve. Ka disa vite me radhë që së bashku me kolegët e mi nga LDK-ja kemi paraqitur amandamente në buxhet në mënyrë që edhe përvoja e viteve të 90-ta të mësimdhënësve dhe kategorive të tjera që kanë punuar në sistemin e Republikës së Kosovës atëherë të ndërtuar paralelisht dhe në kundërshtim të regjimit serb, do të njihet apo nuk do të njihet kur të kalkulohet kontributi i tyre. Sepse përkundër faktit që ka pas premtime që do të njihet, rrjedhimisht edhe kur kalkulohet për pensione, do të kalkulohen edhe vitet 89 deri 99, sepse ata kanë punuar, rrjedhimisht është shumë e padrejtë mos të njihet ajo përvojë e punës, në praktik shumicës dërmuese të tyre nuk është njoft kjo përvojë. Në qoftë se ajo kategori e pensioneve kontributdhënëse nuk është përfshirë dhe njohja e kësaj përvoje, shpresoj që mund të ulemi të bashkëpunojmë në mënyrë që ta shohim se si mund të përfshihet edhe ajo në mënyrë që mos ta bëjmë të njëjtën padrejtësi që është bërë gjatë kohës së regjimit serb. Sa i përket shëndetësisë, për mos të përsëritur, sa i fondi për sigurime shëndetësore, në seancën kur është bërë rishikimi i buxhetit, shumica prej jush keni diskutuar për mungesën e rregulloreve dhe akteve nënligjore që do t'i fusnin, që do t'i ndihmonin hyrjes në fuqi të dispozitave të ligjit i cili ende s'ka hyrë në fuqi. Pyetja ime është sa keni arrit deri tani të punoni që të përgatiten këto rregullore, dhe po e përsëris atë që e kam thënë në atë seancë, kur ka vullnet rregullore të aktet nënligjore mund të përgatiten për 24 orë. Dhe arsyetimet e tipit si janë bëma herët, mo nuk pranohen. Pyetja është pse nuk po bëhen tash e tutje. Po ashtu sa i përket transformimit të forcave të armatosura të Republikës së Kosovës, faktikisht transformimit FSK-s në forcat armatosura. Unë e kuptoj që kjo varet nga një vendim politik, mirë po qeveria juaj e ka premtuar këtë vendim politik dhe tani i kanë mbetur më pak se një muaj për ta realizuar atë, sepse është thënë që do të bëhet gjatë vitit 2017. Po hajde ta zëm që po u bë ka gjatë vitit të ardhshëm, pra të fillon procesi, sepse ne e dim që do të zgjahet për vite të tëra. Në buxhet nuk është parapar asgjë për ta reflektuar qoftë trajnimet, qoftë hapat e tjerë që duhet të ndërmiren para procesit të rekrutimit. Madje ne kemi dëgjuar edhe ankesa nga ana e Ministrisë së FSK-s që edhe për kapacitetet ekzistuese për ta përmbushur numrin e ushtarëve rezervë nuk kanë buxhet të mjaftueshëm. Pra edhe për ato që tani më i lejon pakoja atisarit dhe kushtetuta jonë, ende pa fillu procesi i transformimit. Mendoj që në funksion të realizimit edhe të premtimit politik për transformim të FSK-s, duhet patjetër që të rritet buxheti, në mënyrë që njëherë të plotësohen të gjitha kapacitetet të FSK-s të parapara brenda mandatit ekzistues, por po ashtu të parashihen edhe buxheti për hapat e parë të transformimit në forcat e armatosura. Çështja e parafundit që dua ta ngres ka të bëjë me luftimin e informalitetit dhe evazionit fiskal që ju e përmendët, sepse kjo drejt për drejt ka të bëjë edhe me luftimin e krimit.
e korrupsionit, gjithmonë përmendet si një nga kriteret edhe në nivel të Bashkimit Evropian, ndoshta ju e përmendet që janë duke u ndërmarrë masa, mirë po fatkeqësisht kjo nuk po reflekton në buxhet sa duhet, ndoshta mund të t'i përmendni saktësisht 2 ose 3 veprimet konkrete që qeveria juaj po i ndërmerr për të luftuar informalitetin dhe evazionin fiskal, dhe e fundit që dua ta ngres ka të bëj me investimet në vendbanimet shqiptare në veri të vendit. Unë e pash buxhetin për komunat e veriut, në veri të Mitrovicës, në Zveçan, Zubin Potok, të gjitha investimet lidhen vetëm me vendbanime serbe. Ju e dini zoti ministër që ka lagje ku akoma banojnë shqiptar përkundër presionit të madh dhe faktit që rrezikojnë jetën e tyre. E kemi lagjen e bosnjakëve, të doktorëve, të minatorëve, si dhe fshatrat thellë në veri, të cilat janë të izoluara dhe sidomos tash gjatë dimrit kanë probleme të mëdha. Ne do të përgatisim edhe amandamente në bashkëpunim me banorët e asaj ane, në mënyrë që mos të harrohen as nga qeveria e Kosovës, por as nga ne si deputet të Kuvendit të Kosovës, dhe shpresoj që ju do t'i përkrahni, sepse vetëm nëpërmjet investimit ekonomik ne mund të shpresojmë që ata do të vazhdojnë të qëndrojnë atje në një situatë kur fatkeqësisht institucionet e vendit nuk po bëjnë asgjë për ta shtrirë sovranitetin në veri. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka kërkuar zoti Ahmet Tisufi, kryetari i grupit parlamentar të AK-s. Faleminderit nën kryetaret, nderuar kolegë deputet, po shihet mungesa e kuorumit në seancë, po ashtu ka dhe 20 të lajmëruar për të diskutuar, prandaj unë kisha kërkuar që ta vazhdojmë seancën nesër, në mënyrë që të mund t'i votojmë edhe projekt buxhetin për edhe 2 marrëveshjet ndërkombëtare të cilat i kemi të parapara në agjendë. Atëherë le të deklarohen të gjitha grupet parlamentare. Kush flet në emër të lëvizjes vendosje? Deputeti Sami Kurteshi. Faleminderit zonja kryesuese, dhe ashtu numrat po shihet që s'janë. Unë mendoj se me gjaz gjithë janë të gatshëm me shku me pushu pak të shtëpia nesër me vazhdu me seancën. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të LDK-s, deputeti Abdullah Oti. Faleminderit, ne pajtohemi që seancën ta shtyjmë nesër në orën 10 punësisht. Faleminderit. Në emër të PDK-s, zoti Ilmi Reqica. Atëherë po e vazhdojmë në emër të, në emër të aleancës, po folin në emër të nismës. Bilal Syl. Po, kryetare. Faleminderit. Atëherë seancën e vazhdojmë nesër në ora 10.